Radio Televizionit Ora News takoj me bashkë edhe për ditën e sotme. Është e premte data 18 tetor 2019, si çdo ditë nga ora 6:30 deri në orën 9 në programin Ora Juaj, pjesën e parë të fundit me pasurinë e shtypit dhe bashkëbisedimin me qytetarët për ata që kanë probleme. Gazeta Shqiptare ka titull kryesor për sot: Negociata të Rama nuk ka zgjedhje të parakoshme. Franca vendos veton në Bashkimin Evropian, kryeministri i diellit do lind përsëri. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut nuk marrin hapjen e negociatave. Merkel s'ka konsensus, Rama s'ka arsye për zgjedhje, nuk i kemi lënë gjë mangët procesit. Në faqen 2 dhe 3 e gjeni këtë kryeshkrim. Hynë në fuqi vendimi i qeverisë, arritën pensionet e policëve dhe ushtarakëve. Shtesa 26 milion lek për vitin 2019, do të njihen kontributet e derdhura që nga vitin 1993 nuk nevojiten dokumentet shtesë. Shkrimin e gjeni në faqen 12. Droga në shpi, Marsida Qatja rrezikon burgun, prokuroria i sekuestron pasaportën dhe urdhëron të mos flasë për mediat. Nëna e policit flagosur, djali që lloi për vetëmbrojtje, s'ka faj në faqen 10 dhe 11. Kreu i kadastrës Lame si ndryshon ligji legalizimeve leje për ndërtimet që kanë probleme në faqen 6. Opinioni ditës nga Jurita Tabaku: Shqipëria u konvertua në Republikën Oligarkëve, në faqen 20. Opinion nga Eduard Zaloshnja: Një shpjegim elektoral për qëndrimin e Holandës dhe Francës, të plotë gjeni në faqen 21. Parlamenti, 5 deputetë rinj shpëtojnë grupin Erudin Ajdarit, ja prapaskenat, në faqen 4. Përplasja për pronat mbyllë gojën në bylleti i pari, debatin kuvend me zgjonajt e Braçës. Tre në kërkim operacionin e Vlorë, policia sekuestron drogë, 7 arrestuar. Në faqen 8. Mediat vendase, momentet e fundit, festim Latus para vrasjes makabre në Hollandë. Në faqen 9. Lexoni këtë shkrim për mbyllës, ndërkaq ndalemi tek gazeta Shekulli. Integrimi shgënjim, sot nuk ka shenja për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Merkel mundësit pakta makro vendos veton, kryetaria e PS-s, EPS, von der Leyen, nuk u gjetë konsensusi. Në faqen 4-56. Korporata e investimeve miratohet streha e re e oligarkëve, ligji i debatuar merë 77 vota pro, biznesi në marë toka pa tender, ekspertët anashkalon regullat e konkurencës, favorizon oligarkët. Në faqen 10 e gjenit plot, zidhja mini Shengeni një grack slave kundër bëhes, në faqen 9, KQZ ligji elektoral, 16 partit nuk raportojnë shpenzimet mes tyre dhe Partia Socialiste. Rishikohet ligji, 94.000 objekte pa leje nuk shemben, ndërtimet e palegalizueshme, zënë 29% të totalit, Agjencia Kadastrës do të ndërhy në nenet që lidhe me afatet, koordinatat dhe zonat informale. Dënimi i kërkoj favore seksuale nënës së divorcuar, 3 vjet burg gjyqtarit, në faqen 11. Akuza dënohet me 10 vite burg Klement Balili, në faqen 12. Vlerësimi Ismail Kadaresh, pale fituesi Nobelit Amerikan, shkrimtari merë penën argjent të çmimit Noi Shtand, çmimi prestigjioz mbledh së bashku poet, novelist dhe skenarist, në faqen 19. Tetori Roz fitoi betejën me kancerin, apeli mësueses, në faqen 16 dhe 17. Ndalimi të tema, artikulli kryesor për sot: Franca nuk hap rrugë, Berisha falenderon Macron, sot vendimi zyrtar për hapjen ose jo të negociatave. Në faqen 5 e gjeni të kryeshkrim. Po do jemi gati për reformën zgjedhore, po ta bëjmë ne, Partia Socialiste, ne Partia Socialiste të përjashtohet opozita parlamentare. Fundi mistershëm i presidentit të qamërisë, trupi ju pret copa copa disa, në disa fas, jap se shoqëruesit e lanë vetëm dhe largimi me makinën luksoze, në faqen 6 dhe 7. Letra e Beqir Ballukut nga burgu Premverin: Do luftonim si vietnamezët, luftë partizane dhe u përqendrova më shumë te mbrojtja e Bregdetit, në faqen 10 dhe 11. Apeli lën fuqi dënimin me 10 vjet burg për Klement Balilin,
në faqen 6, përse Zaev do të dorëhiqet nëse nuk hape negociatat me Shkupin. Etnopopulizmi i Macronit shpërblen nacionalizmin dhe korupcionin, në faqen 8, kamero baze, jezitët e Shqipërisë Evropiane nga Artura Jazi, në faqen 8, dhe shkrimi përmbyllus nga Eduard Zaloshnja, një shpjegim elektoral për qëndrimin e Holandës dhe Francës në faqen 9. Dalemi tek dita, shkrimi kryesor për sot, Butrinti me partneritet publik-privat. Zemrimi i Mojkomit, Butrinti antik dhe mesjetar, një kryevepër e pashembullt e trashëgimisë kulturore shqiptare, një nga qytetet më të famshme në guidat arkeologjike botërore, jepet një fondacioni fare të panjohur, jo publik. Si vallë mund të arrihet në pikën zero dhe befas të zhduket gjithë vetëdia dhe aftësia menaxhuese e shqiptarëve për qytetin e Butrindit, i cili vetëm nga shitja e biletave siguron mbi 1 milion dollar në vit. Dhe është një akt i pastër antikulturor dhe antishkencor, pra edhe një sindrom e rënd e një plogështie të pafalshme të vetëdijes qytetare. Në faqen 43 gjeni këtë shkrim kryesor në dita për sot, ku vendi miraton ligjin e korporatës investimeve, ligji kalon me 77 vota, pritet të ketë impakt të gjerë mbi pronat, miliarda euro të rivjerës shqiptare, analiza e ditës mbi pasojat. Forumi dita ku janë lavire tonat vërteta, mos i kërkoni mes halë gjeshave. 28 apo 29 nëntor, pesha i kryqit është në kuriz të toles, nga Arbenduka në faqen 6, negociatat ëndra europiane ku jemi me reformat e ndarësimit në bashkimin e Europian. Dhe shkrimi përmbyllës, zyrtare si ndajnë 3600 bursa për arsimin 9-vjeçar, shkrimi përmbyllës i gazetës Dita. Ndalim të liberale, shkrimi kryesor për sot, pa shpres, me gjithse vendimi zyrtari kreve të bëhes për qeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut artikulohet sot, të gjitha sinjalet nga Brukseli flasin për një jo të prerë. Kancelaria Merkel ka qenë pesimiste për të ndryshuar mendimin e presidentit Macron, ndërsa ky i fundit kërkon t'i kthej gjërat në rendin e duhur duke parë në sy, me sy kritik edhe lëvizjen e lirë me vendet, që ende nuk kanë çelur negociatat. Në faqen 23. Reforma zgjedhore PD shkon deri tek kushtetuta. Partia Demokratike ngrit grup me ekspert jurist për hartimin e një platforme për reformën zgjedhore në faqen 5. KDR fiton çmimin ndërkombëtar për letërsinë në shtatin 2020. Ky çmim shpesh quhet Nobel i Amerikan për shkak të reputacionit, në faqen 11. Klement Balili, Eskobari Ballkani dënohet 10 vite burg. Të sigurisë së lartë, në faqen 9, editorial nga Ervisi Liazaj. Mos hapje negociatave duhet të revolucionarizoj politikën shqiptare. Koment nga Florian Çullhaj, vetëdijësimi i bëhes ndaj krimeve të komunizmit, në faqen 6. Mirësi me mapo, negociatat azilantët dhe emigrimi fundosin integrimin, qëndrimi presidentit Macron për azilantët shqiptar, shublaka që nuk skuqi qeverin ton, Macron. Në mirëbesim kemi dhënë lëvizjen e lirë dhe kemi mira e mira persona që kërkojnë azil. Nga viti 2011 deri më tani rreth 400.000 shqiptar janë larguar nga vendi, shumica në 6 vitet e fundit rama në kërkim negociatave qytetarët në kërkim të azilit. Në faqen 3. Reforma zgjedhore, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike përafrojnë qëndrimet. Prej disa ditësh, ekspertë Partisë Demokratike kanë filluar punën për reformën elektorale, duke dhënë edhe zgjidhje konkrete bazuar në një platformë me 5 pika kryesore. Histori, raportet dhe adetarit Mjahja Karavelia mbi politikën bulgare për shfarosin e fisit arburor. Autobox, Kurdi apo Rama, po sikur të kërkojmë një zgjidhje normale, në faqen 2, unazë e madhe shkoz shemben shtëpit, fëmijë e të moshuar flenë në çadra. Flet mjekja nga kistet të fibroadenomat, si jetohen patologjit benignit të gjirit. Mjeqenje 10 lira shëndetësore të gështenjës, të faqen 9 dhe 10.
Opinion nga mapo.al duke bllokuar negociatat, Macron çon më shumë azil kërkues në Francë, në faqen 7. Intervista Haradinaj ndalova grabitjen 10 miliardë euro të Trepçës në faqen 4. Koment nga Mishërim Tafaj. Historie mendimit shqiptar i autorit në Ricim Kulla si frym, si ide, si mision. Në faqen 6, për rubrikën e komendit, Nobeli në Suedi dhe kryeneqësia shqiptare e regionit në faqen 7. Shvendosemi tek standardi, artikulli kryesor për sot, darka e krerëve të BE-s, Franca vendos veton, edhe Holanda kundër. Një vit më parë hapi shampanjë për datën e negociatave, sot Rama pohon, kërkojani Macronit pse nuk hapen. Në faqen 3. Xhafa i abstenon, Partia Socialiste PS si rrjedhin votat, votohet ligji për korporatën e investimeve PD tabaku, pasurit publike në duart e oligarkëve. Reagimet pas vizitës, media në Monaco i bëjnë johon vizitës presidentit dhe vlerësimit me medalje nga princi Alberti II në faqen 6. Çfarë parashikohet për objektet e palegalizuara, punohet ligji i posaçëm për lehtësimin e procedurave. Ramush Haradinaj, Thaçi, Vučić e Rama pjesë e skemës së ndarjes së Kosovës, do grabiteshin 10 miliard euro nga Trepçja, e lexoni në faqen 4. Kryemadhin opinion, Rama fajtori kryesor për dështimin në Bashkimin Evropian, alarmi, vendi rrezikon të mbes pa rroga. Tjetër shkrim që lexoni në faqen 4. Shqipëria Bjerimit, PD 19.2% e familjeve shqiptare u shehen me lista, qeveria po varfron vendin në faqen 2. Në kryetari LSI-s Vasili, shteti nuk po paguan sigurime shoqërore, detyrimi ka shkuar në 110 milion euro. Arrestimet vrasje Indrit Çelajt, arrestohet Xhaxhaj, dy vëllezërve të shpallur në kërkim. Erdogan Pence Pompeo arrjet pakti me Shqiptarën, Turqia pezullon ofensivën në Turqi, lexoni në faqen 14. Ndalim të gazeta Telegraf, artikulli kryesor për sot, Bashkimi Evropian me 170.000 azilant politik nuk ka Europë. Dietre vendet BE-s, Franca, Danimarka dhe Holanda vullosin votën kundër negociatave me Shqipërinë përveç reformës zgjedhore, krijimit të gjykatës kushtetuese dhe të lartë, luftës kundër krimit dhe korrupsionit. Më e rëndësishmja, sipas analizëve, është censurimi i lirive dhe të drejtave të njerëzit. Reagimet e Macron, Ursula, Han dhe sondazhi i mbrëmjes. Mafia, ISSH-s dhe heshtje e kuvendit dhe qeveris. Kreu sindikatës minatorve denoncon pezullimin e pastrimit të skemës pensioneve nga abuzimet të cilat i kushtojnë shtetit 4 milion euro në muaj, të respektohet VKM për statusin e minatorve dhe naftëtarve dhe të nisin hetimet për administratë. Në faqen 6 dhe 7. Ish-ministri Ditmir Bushati, mos krijimi i urave me opozitën është nga arsyet e dështimit për në Bashkimin Evropian, Franca ka të drejtë. Në mas Sherifi, loja e madhe për zgjerimin e Bashkimit Evropian, vendi po pa institucionet e shtetit dhe së drejtës, rilindësit kërkojnë negociata. Për çahet majoranca, ish-ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj votoi kundër ligjit të qeverisë për grabitjen e tokave publike në faqen 4. Ndështimi Bankës Qendrore, qeveria humb 11.5 milion euro nga Eurobondi, kosto e blerjes mbrapsht më e lartë se ajo e mbajtjes e ekzistuesit. Ndërkohë që guvernatori Kenceko ka 4 vjet që është bërë pal me abuzimet financiare. Sociale dhe ekonomi, skandali pas amnistis u transferuan 500 milion euro, në borgji i shtetit dhe bizneseve ndaj OSHE-s 588 milion euro. PPP dializës i merë shtetit 1 milion dolar pas gjyqit në faqen 8 dhe 9. Mozaik dhe aktualitet, bashkia dhe risit e maratonës së Tiranës, Haradinaj politikanët që shiten Kosovën, këshilla për kolesterolin, zemrën dhe tumorin në faqen 12, 13 dhe 18. O të marë, që farë prisni sot, nga Luar Rama në faqen 2, në rubrikën në opinionit dhe komendit, demokracie dobët me leadership autoritar, Irena Beqiraj në faqen 4, 70 vjet nga krijimi i ndërmarrjes së dritës nga Ibrahim Hamza në faqen 10. Dalemi të gradoja, shkrimi kryesor për sot, 20% e familjeve u shehen ushqime me listë.
Raporti, një në tre familje s'kan mundësi për të garantuar ushqim dhe veshje. Azilantët Rama përgjegjësi vetëm për mos hapjen e negociatave. Korporata e grabitjes së pronave, çdo pronë publike apo private i dorëzohet me ligj kadastrës personale të oligarkëve. Haradina i Rama tha që Vuçi synonin grabitjen e Trepçës dhe shkrimin përmbyllës. Shteti nuk paguan energjinë 588 milion euro borxhi në OSHE, ashtu sikurse arrestohen qytetarët, të arrestohet kreu i qeverisë. Ndalimi tek integrimi, intervista kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Kryemadhi, për zgjidhjen e krizës, duhet një pakt kombëtar dhe krijimi i një qeverie teknike, shkrimi kryesor, e gjeni të plot në faqen 3. Më të i veçojmë në të përditshme integrimi, takimi me disa të rinë në vendin e tyre të punës në patok të Lezhës. Kryemadhi, Lëvizja Socialiste për Integrim. Program konkret për të ndaluar largimin e të rinjve nga vendi. Në deklarata për media, Vasili, shteti nuk po paguan sigurime shoqërore, detyrimi ka shkuar në 110 milion euro. Luan Rama, Otmar, çfarë pristin nesër, Shqipëria i ka çelur negociatat. Në faqen 5, deklarata për media dhe ish deputetes së LSI-s, Nora Malaj, skandal, qeveria nuk ka lek për pensionistët për shpërblimin e fund vitit, në faqen 4, në shkrimi për mbyllës, e ndon panaliti tërmet me shok, është alibi e dështimi drejt Europës. Në faqen 6, e lexoni këtë shkrim për mbyllës të gazetës Integrimi. Këto ishin titujt e gazetave që kishin mbërritur në redaksin tonë deri në këtë orë të parë të mëngjesit, ora 6:48 minuta. Kthehemi në studio, vjen programin me bashkëbisedimin tonë të përditshëm me qytetarët, me dy numrat tanë kontakti që keni të afishuar në anën e djathtë të ekranit tuaj, 04-2344-720 dhe 069-670-2024, në komunikimin tonë të përditshëm me qytetarët për të marrë konsiderat problemet dhe denoncimet që ata i bojnë në këta apsirë televizive. Presim telefonatën e parë për sot. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Orën poli për shtypi i gazetat, ja pres ko bajnë e shikmis. Si të nga pranoj Europa në e kur tjetë të 90 vjetat, ja? Si? Në një që e kap me i dozas asashi, e të nga atje për zem 7 vjetë. Te të nga e Skobajnë e Shqipnis, i ka bo, jo Shqipnis, për të Europës. Kuptoj. I ka bo të 99 me po me i fjallë, e këto, e të 90 vjetë. E si të kemë me i fjallë, për të gjukata, që po bojnë gjukata, po bojnë këto. Si të kemë besim. A i tjetëri, për ka mardhënje seksuale, me tjetëri që i ka siklet, i me legët, për ka në mardhënje, dënohet 3 vjetë. Gjukatës. Ku bojt me jeshtë një, që të prallë është të gojë, të avlanë babët. Po që një me këto maskare, këto duen shtuk, ka 30 vjetë, këto parti, të gjenerume, që e qumë këtë vend, por e së është kjo venja. Në të. Venja unë është i bugur. Pa tjetër. Të depsis, ka i të kisha, shumë falimit. Shumë falimit dhe ju gjithë mirat, ditë mbarë, presin telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Nuk ka gjë, jo. Okej, presim tjetërën. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, bëjmë gjësë, flisti, lutem. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. E që t'im qësë? Po, më ngri pak zërinë telefonatës. Nga telefononi, zonjë. Përshëndetje. Po. Përshëndetje. Telefonojmë. Nga Lushja, për atër të nëna pension, që kanë dalë në pension, nëna me shumë fëmi. Po, më duke se e këthujem një përgjigje, zonja, po jo? Se kam telefoni, që unë rria ndej, prandaj thasht, të i thasht ati që... Një moment. Nuk e dje ka këthyre, po jo. Prandaj ka marrë shpejt të gota dhe po flatë.
Duhet ta gjej tani. Telefonat atje në fshat nuk e marrin. E kuptoj. Ja duhet ta gjej zonë, ta kontrolloj pak sepse u bë goxha ditë dhe kam shumë mesazhe këtu, më kupton? Po. Mirë, do ma thuash të rri. Po do ta them patjetër. Ndërkohë bëjmë edhe dy sqarime. Meqenëse më kujtoi zonja nga Lushnja, ato dy rastet e ditës së djeshme për një moment. Kërkoj ndjesë për vetëm pak për Basria Qif Muçën. Faleminderit. Për të cilin faleminderit zonjë. Okej, Daniela. Okay. Faleminderit zonjë. Bëjmë dy sqarime për dy raste ditës së djeshme. Okej, të kuptoj. Për Basria Qif Muçën fillimisht për vitet e punës, pensioni i tij ka qenë proces auditimi, i është verifikuar. Ka pasur një diferencë të vogël që është shlyer. Ai duhet të shkojë të marrë pensioni sepse ka të çelur në zyrën postare të Bulqizës, të kanë dërguar dhe urdhër pagesën, ka 4 muaj pa marrë, për hollësisht të shkojë në agjenci e Bulqizës. Po, më keni dërguar edhe. Ndërsa për Gazinet Dervishin ka dalë në pension në vitin 2014 nga viti 1991 dhe këtej nuk ka punuar dhe nuk ka kontribut, me punë në kooperativ merr pension fshati të pjesëm, llogarit janë bër në rregull. Okej, okay, faleminderit. Presim ndërkohë telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonj. Desha të flasim një çik për këto stacionet e autobuzeve. Fillon drejt te medreseja, e poshtë ka stacion autobuzesh, kurse te spitalet, te shkolla bashkume, tek Bajram Curri, e gjithë të stacionet që kemi ne, që jemi me kamzen, nuk e kena një stacion kun, që atë ullet një më shumë, ose të mos i bjetë vilin kokë, si kur janë në për stacionet e tjera, ose kur ka shije, kur është keqë, pra ne nuk është hera parë që po diskutojmë i këtë gjë, po ne së në analizohet asë i herë, pa më vërtisht të këtu nështë e ka kamza, e ka një koha tjetra, po ne s'po dim se kujt, mi u drejtu për këtë gjana. E kuptoj. Bileta është 400 lek, se ato gjonat për ne s'po bata si gjonë për ne, për këtë punë. E qartë. A ne i lutëm që i shalla në përmes televizorit të ujë që i një tretare shumë e hapur për ne, të bëndi një diçkat në ven ato një shtëll, të vetë në lesa, të bëndi një diçkat duke të aman stacion. Shumë e i gjithë të qenës me i fjallë që e ka Tirana, po pra, ose ka mene dhe tjera. Po, shumë mirë. Falenderoj. Dhe ju ndimon dhe shumë në fakt. Falenderoj dhe ju zonjë për telefonatën, presin të radhës. Alo, përshëndetje. Po, mi në gjithë. Mi në gjithë, zotëri. E kështë një problem me këtë kompaninë në Alp Telekomit. Nga telefonojnë? Nuk se mundë. Nga Tirana. Po. Zonë e porcelanit. Kam një kontrat që ju paguaj internetin, po kam më shumë se 2 muaj që nuk kam internet fare. U kam kërkuar të negativ do ditë të vinë të verifikojnë, nuk u vinë. U kam kërkuar të zgjidhin kontratën, nuk duan. Këtë qërë duhet bëjmë? Po, pse nuk e një shkuar tek kompania? Po, shkon ati nuk të akon njeri. I marën telefonë, sonë do vinë. Si i marën telefonë, gjusë morën, basi i marën telefonata, më vjen një mesaj i cili thot problemi juaj u zgjithë. I kam mesajet të gjitha të registruara, i kam celularin tim, i kam bisedat të gjitha të registruara, i kam celularin tim. 2 muaj ka, unë internet nuk kam fare. Keni fatura që keni paguar? Po, i kam gjitha fatura që i kam paguar i do muaj. Mi e bi numër telefoni? Po, ky numëri që po flasim. Ma i pak numëri, 06? Po ky është që po flasim bashkë. Nuk e kemi zotëri, të lutem tani se duhet ta ndalojmë punën për 10 minuta që të gjejmë numrin, gjë që nuk ja vlen. 69 po? 81 sa? 66 edhe një herë, 0 6 069 po 91 91 po? Po 66 216 216. Okej, zotëri, faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Alo, mirëmëngjes. Po? Alo, më mëgjes. Më mëgjes. Që ka lovë, zëpëni? Mirë. Mirë, dëvarë, dëgjo. Ngedëm në për televizor. Duke parë dhe duke pritë në vesh hapur. Se për në fusin gjoja në Europa. Për nuk e di më gjithë. U mush me opinione. U mush me kintala, me tukë thamë shifra, leksh.
si kur e bojnë këtë popullë shpresë në mëzotin, shë bojnë mërë këtë politikanë. Këja hodhi shqiptarëve mërë, po këja unge që i rrejti, i mashtrej, pjep një votin, ti mënë të pse i kretë, edhe mirë pofshi mi thash dhe mi adit fare mërë, dhe ka marrë opinion të keshë, edhe me kënë shumë rahat Shqipëria me opinionin që ka marrë kjo qeveri, smohet men mërë, okay. Unë jam i vjetë, por nuk mohet men mërë, nuk mohet men mërë me bojnë që shumë mërë, opinioni i keshë okay. Të prish punë me pas edhe ekonominin. Qartë, e kuptoj. Okej, okay. Faleminderit, dalim telefonatën tjetër, alo mi mëgjes. Alo mi mëgjes, Viktor. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Andri. Ju flas nga Shkoda. Po. Quhem Pashuk Xhen Zefi. Si? Quhem Pashuk Xhen Zefi, datinga 23/1980. Po. Kam ikë, kam pas pasur, po kam bërë pas shërbim në qytetin e Shkodrës në vitin 93 ose 94. Morët për problemin për pensionin me Imran Ushtri. Ja, jam të sfol për i problem tjetër. Okej, okay, sepse këtë ja u kthyen përgjigjen e morët. Jo, ja, se kam parë, apo po flas më shumë më mbrapa, fal. Okej, okay, ja po ja u them këtë, pastaj vazhdoni problemin tjetër. Jo. Edhe e kam pas pas përzim qytetin e Shkodrës, e kam bën në vitin 94. Po. Në vitin 2009. Po. Në vitin 2009. Po pak shpesh, kemi kohë. Po. Fal. Vazhdoni, në 2009 të që fa ndodhi? Në 2009 më kanë hekë për shëpërdizimin e më kanë që... Më kanë hekë për shëpërdizimin... Të gjohë, mos më të gjohë nga televizorit të lutem, fike fare televizorit të lutem. Po, më falë. Po. Po. Alo? Vazhdoni, zotri, ju lutem tani. Në vitin 2009 më kanë hekë për shëpërdizimin e më kanë që atje në kuë kanë pasë. Pse? Unë banojnë... Pse ja u hoqën, zotri? Asë janë nuk e di, ajurnin, unë s'kam kërën të hi, se kam kërën një shtetit. Ja, o që më pa djeni? Pa djeni në time. Mi e bi numër telefoni, mi e bi numër telefoni, zotri. 068... Po? 27... 27... 66... Po? 715... 715... Dë gjotë, anisa i përket pensionit, ku keni punuar 36 vitet tjera ju? Më falë. Pensionin unë kam një gjëmë falë. E di pra, ja përgjigja që më është thonë. Ja të ta them përgjigjen, pastaj ma shpjego. Shpesh ndodhë që ushtarak me gradat të ulta kam plotësuar vitet për pension të plot, duke derdhur kontribute minimale të cilat konvertohen në pension minimal. Për të një përgjigje të plot, pra për ju, dëgjoj më zotrit lutem, po ta ja përgjigjen, pastaj sjaroj e sa të duash. Por një përgjigje më të plot, thot nga ana e institutit, nuk mjafton kaq të dhëna, duhet të shikohet dosja nga specialistët, besoj, për një javë. Dakor, a mund ta sqaroj edhe një herë çështjen? Unë kërkoj të dalim në pension si ushtarak, nuk kam punë probleme me vitet. A më kupton? Kam bën 19 e 7 muaj. Ju më keni thënë që keni dalë në pension minimal, zotëri. Po, më kanë qitë me i pension ata minimal duke këta vite, po unë duhet të dal si ushtarak, ata më kanë dhënë si punëtor. Si ushtar, kam gjithë dokumentacionin për kasë që kam kërë një veshën në necesarë në divizionin 8.1 dikur. Po pra, po sepse nuk e, do më thënë, ju keni qënë, me qëfar grade keni qënë ushtarak? Kam kërë në oficer. Që kategorizohet e lartë? Jo, nuk hinë të kategorizohet e lartë. Po pra, ja pra kush përgjigja se ju s'ma të gjuat. Shpesh ndo thëtë që ushtarak me grada të ulta kam plotësuar vitet për pension të plot, duke derdhur kontribut minimal të cilat konvertohet në pension minimal. Sa ka qenë kontributi juaj? Unë nuk kam hagin e se sa më dhe, po unë tërë si ushtarak, kam drejt me arë pension nga Austria. Po si dili ju, pension si keni dalë, jo si ushtarak, po si? Tashti? Po. Tashti më kanë qitë si pëntoj, ata kanë marë një, kam pas do, nga tjenë do vite. Në gjithës e si për një javë më ka thënë do kënë një përgjie më saktë, kështu që... Regu. Shumë falemderi, publicitet e rikëthemi në pjesën e dytë programit, mos u largoni që në rolin Ora News. E me këthim pjesën e dytë të emisionit, vjen komunikimi me qytetarët, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo? Alo, mirëmëngjes. Alo, flisni, lutem. Alo? Po. Si, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. U kam marrë jetë në Korrik. Po. Për çështjen e pronës. Tani, ju lutem shumë, nuk më këthim përgjigje, po dëshë... Për çfarë çështje pronës, zotëri, se kuptoj. Nga telefononi ju? Nga Vlora. Po. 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 Po pra. Tani, mund të më këtheni përgjigjen? Për qëfar, zotëri, për qëfar problemi? Për
çështjen e pronës shtëpive, jam banor 57 nga 70 vjet. Edhe nuk më sorllasin, nuk më kanë kjo përgjigje. Po shkoni te institucioni, zotri, pse ju sorllasin? Çfarë problemi ka? Po, jo këtë mua, jo këtë ashtu, jo nga mënyrat më të ndryshme si që di veti që si sorllasin ata. Tash i unë pritja përgjigje nga gazetarët nuk më erdhi. Nuk e di pse s'kan marrë, do t'i pyes para pas emisionit. Po dëshë merë në numërin e telefonin dhe më dimo. Do t'i flas pas emisionin, do t'i themi. Shumë falenderit. Presim të telefonat tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje, flisni, lutem. Përshëndetje, mirëmëngjes, Klodi, çao Bella. Çao Bello, do thuash. Do t'i Bellës dje. Ti do thuash çao Bello, jo çao Bella. E, çao Bella, Gjorgja i Lodi Bellës dje. Ti do thuash çao Bello, ti. E, çao Bello, them ty, po nga që ti thua çao Bella, pra ndaj. Dhe po më citon mua. E, çao Bello, allora. Më shaka, jevi. Gjorgja i Lodi Bellës dje. Bellës ty, apo Bellës Bellës? Jo, mua, mua. Okej. Në Shqipëri. Në Shqipëri. Erdi, jeme nusës, erdi këtu në të një shketa dhe lavajzën me gjitha dokumentat nga i shoqi, se i shoqi nga që s'ka punu, nuk punon, i ka, zërë se i ka bandënuar, e la, edhe vajza nusja ime, qunë ishë në gjëndje, punon, e zanë të japim një kra për vajzën e vogël, ta qëmë në shkollë, ta regulojmë, ta vizitojmë, dhe shlepa e së murë, e shketa shumë e dobë si fëmi. E gjitha të gjitha letrat në rregull. U kthye jema, la vajzën dhe për t'i bërë ca vizita këtu. Edhe u kthye se kishte vajzën tjetër që duhet vjen në shkollë në universitet. Edhe megjithatë me gjithë një hallik i ka rritur fëmijë pa bukë për zotin qan edhe sot. Në Vlorë e kanë mbajtur 9 orë në Vlorë pa bukë, pa ujë, vetëm e si unë i vërdal, jo ku e ke qupën, jo ku e ke lënë, vajtëm në komunë, e morëm letrën që vajza është këtu, edhe që do bëj vizitat, edhe të tëra, i quam garancin nga vajza, nga nusja me një fjalë që e ka motrën këtu, i quam garancin e të jatit, i quam garancin që nusja i kishte bërë, nëntorësh, nuk i cenin asë një lojë përgjigje, mbas nëntorësh ka një djallë i lisa, dhe i kishtë thënë, po që gruhe, që kërkon këtu i kishtë të qërëmi, i kishtë thënë, këshu ka ndodhur, i kishtë thënë, nëmë që ka to letrat, sa ja kishtë par letrat, i kishtë thënë, ja kjo është a i vënd të atje. Edhe kërë ka manë telefon, i thash, hëmë i të lanë, i kishtë thash, qante 9 orë, tha, pa pikën e ujtë, edhe pa një kore bukë, më bat një riu, më thuaj mua, ti 9 orë. Në kuptoj. Tu ke i pasur të tëra në regull. Po bra. Për zotin në mamë ka... E, po ka dhe rast e këshu. E? E, po ja që ndodhë, thema. E, nënë torë, Klodi, për zotin. Edhe, gja që i kisha dhe një certifikat se i kam lërë shpidjalit, edhe ajo, nuk e dinim ne që ajo duhet firmosur dhe në Tiranë, nuk ti qarë sa ajo vula apostole, qatë dreshin është ajo, për të bërë separacion i benek, i benek tu. E qatë, e kuptoj. Edhe tani, edhe jakëshu ka ndodhër Bellës dje. Oke, e kuptova. Gja mirë di keqë ku qante, se 9 orë, pa bukë, pa ujë. Të pasin ti ku i thuet një diut, na, me një shishe ujë. Duke ditur që kishte të gjitha letrat në regullë. Të gjitha gjitho gjë në regullë. E kuptova. Pasta e lanë. Këture njëzve është për t'i denancuar. E kuptova, për t'i denancuar. Po ku ka drejtësia t'je më për... Aman. Mirë, faleminderit. Faleminderit shumë për telefonatën. Gjithmirë, ditën e mbarë, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Dëgjova atë që lashë dje vazhdoi edhe sot. Se ti i valitët e verbëve janë të vjedhur nga kopolja e shoqatës të së verbëve. Dashitë disa celularë, dhe të cilën shoqata i se varë me 20 euro, i valitve të verbë i vori paradë e dritës së syve me 150.000 leka. Që i dha, vjedhja tjetër e dyta, prishi kontratën me abëcagë dhe u lidhë me igri. Tani s'na duhet kompani private, zotëri, të lutëm, duhet jemi të kujdeshëm tek çështje tilla. Presim telefonatën tjetër. Pastaj nëse keni, nuk e di, pak kënaqësi, revolt, nuk e pranoni atë që quasi... si drejtues apo koka e një grupimi të caktuar, mund të mblidheni dhe ta shkarkoni, nuk ka asnjë gjë, nuk është as kryeministër as president as. Kështu që e keni fare thjesht në këtë pjesë. Ju e votoni, mblidhuni dhe
refuzoni që të jetë pjesë e juaja. Nëse mendoni dhe keni argumentet e duhura që kryen ato akte të cilat ju sapo i përmendët. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Kadimendi. Po. Do të thashë të shqetësova, të kam marrë vjetë për problemin e babit. Për? Në Ershek. Që vajti bashkia Previ akaj se kishte drur atje, ka qenë babi në Tiranë. Edhe kur vajti kishin prerë dhe i kishin marrë. E të ka marrë vjetë për këtë problemin. Smukur, edhe vetën bashkje gënjejnë. Si... E shtetjet e të vjetë, dy djemi kanë dhej ku s'ka njeri. Si e gënjejnë? E gënjejnë, jo s'kemi lejë për të prerë për të qelë dru, jo kësu e për të qelë. Ku qëndra problemi, Dani, se s'po e kuptoj? Nuk i qelin dru, ti kanë thënë që do t'i qelin dëmë shpërblimin. A, dëmë shpërblimin e druve, po ku shi preu drut? Bashkia i kishë prerë gjaj për të hapur rrugën, për të gjerua rrugën, po nuk ishin gjerua rrugën, vetëm drutë të kanë prerë. Mm-hmm. Êshtë prona e babaj tuaj, ajo? Po. E kuptova. Po, edhe okay. Nuk i japin, i kanë thënë që do të japim si dëmë shërbim ose do të cilin dru. Me jepi numër kontakti, zonjë. Urdo? Me jepi numër telefoni. Po, babi është i moshuar edhe nuk t'i gjonë, po deshe me një këtë timin. Po mi, okay, po ma i më mëntuaj, s'ka përbërë. Ta kam dhënë që të mora dije, unë për problem e gjukatës, po unë e zgjitha. Okay. Mori formë në prerë, falim deri se të... Me 065 e ke në fund, të po deshët. Okej, okay. Mizo, e kam, atë të dishmi po, falim deri të pra. Po, falim deri. Në gjithë mirat, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Mi mjes. Mi mjes. Dhe të kom morë para mja 2-3 ditë, kam i problem me elektriko. Po, nga telefononi? Nga Kamza. Nga Kamza? Po. Po? Kam fotë rrasi milion e gjysë lek, edhe sahati nuk është zera, nuk ka punu në fare sahati, shkoj e tje, vine... E di, kam raportuar dje, ja, një moment, mos u largo. Vinë ato... Ndërko atë e ka vla jua, jo? Po, vla im, në imi. Po, pra, e di. Edhe vine e shofin, thonë, kje shumë drejt, për nuk hishet nga sistemi. Si su hishka, kur diçka është? Ju jeni me 315 në fund? Po. Po, pra. Dje kam dhënë, jo, të mërkurën, po duhet ke marrë gazetarë, s'kan marrë gazetarë në telefon? Jo, s'kan marrë. Asë për të pyetur, shfarë problemi ke? Jo, jo, s'm kan marrë, jo, s'm kan marrë. 068-21-22-315? Po. Okej, okay. Po do të marrin pa tjetër brënda këtyre ditve, kështu që mos u shqetëso. Mirë, faleminderit. Mirë dëgjofshin, faleminderit edhe ju. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Si më gjeni vetëm çe? Mirë, mirë. Top fare. Ne, ja. Ora gazeta ka ajo, pse se nuk e di, nuk e di. U bë 2 ditë dhe më kaloi nga mendja për këtë. Edhe nuk e di. Po mora për këtë, po bashkas nga një intervistë dha Marko Pell. Ajo është një socialist i thekur, po ka prit diskutim shëmbullor. Atë, Edi Rama kështu ka menduar, kështu ka vepruar. Po, fajtor janë vetë socialistët që e kanë mbështetur. Për shembull, Gravos Ruçi, Fatmi Qafa, Padri Majko e të tjere, janë mbështatur, thotë. Ajo ashtu e ka menduar, ashtu vepruar. Pra da një njeri në mundje për i të funë. Po, ajo, ka qëri zoti, i ka mbështruar, bravo i qoftë, se ashtu e menduar jetën ajo. Për shembull, Edhe opozita ma për njësi që nga 12 vjetë për 6 e gjeni për 6, edhe këtu gjeni 6 për 6 për 6. Kjo dish me këto qamete, me këto trokët, nuk këto t'je me shansi herë, aska për t'jo dhe edhe. Kjo përndaj ma për njësi për shumë partia socialiste që e ma në krye, minu papshin. Okej, okay, falim derit. Presin telefonatën tjetër, alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, Klori. Po? Unë të ka marrë para sa ditëve, po s'ka marrë përgjigje. Nga telefoni, zotri? Nga Elbasani, po, dhe Mjekaraj. Për çfarë përgjigje? A, po. E ti, dhe po dhe ne nuk e kemi marrë një... është adresuar kolegu për problemin tuaj, po... Se, nuk më ka thënë gjë, gjithësi do t'a pyës. Po? Po pra, se ma ka galu në tokë shtetë, tokën e babës tim, mas ligjë 7500, dhe veç asaj, Bashkia e ka një dëlymë e kanë pronësi, dy dëlymë e gjysë i kanë përdojim. Mm. Kurse i për të e kanë zirë vetëm 500 metrë në pronësi. E këto, bëhet fjalë për 200 metra? Jo, bëhet fjalë për 4 dëlymë. Okej, okay, kuptova. 4 dëlymë to. E di, kam të shënimet që ditës që folëm.
Po gjithsesi duhet të komunikoj me. Po, e kam kërkuar me bashkinë, me gjithë ato, ato bashkisë thonë do vëmë ta marrim, do vëmë ta shikojmë, do vëmë kështu pa ashtu, ka qenë vitin 2016. E kuptoj. Okej, do mbetemi në kontakt edhe me kolegët. Faleminderit. Gjithmirë, të presim telefonatën tjetër, e kemi. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, zotëri. Mi Klodi, mirë. Mirë, mirë. Jam një qytetar nga Pushkruja. Po, urdhoni. Dhe kam një problem me ujësjellësin. Po. Faturohem me faturë, pa patur ujë dhe pa patur kontratë me ujësjellësin fare. Po si faturohesh, se kuptoj tani? S'kam fare, nuk kam ujë fare nga ujësjellësi. Tani nuk keni ujë apo as kontratë? As ujë dhe as kontratën, kur në herë njëtën time s'kam qenë të ujësjellësi me bo kontratë. As ahat nuk keni? Jo, fare, s'kam ujë fare, nuk kam. Po ku merrni ujë? Unë kam një shpim që e kam bo vetë, privatisht. Dhe prandaj e pa ta bo shpimin, sepse nuk kishim ujë. Po mirë, nuk i ke pyetur që përse vjen kjo faturë? Ja, kam shku, jam anku atje te ujësjellësi. Po. Kan sjell një, dhe me thënë, 2-3 persona, një komision ke shpia ime. E kanë pa që s'kam ujë. Po. Kanë shu një deklarat që nuk e ujë dhe më thënë fatura prapë. Më thonë një debitor, do pagush këto. Sa para bëtë fjallë? Bëtë lafë që pa 2-3 vite është ka, pas ka ardhë linja e re. Për sa para bëtë fjallë? Bëtë afër 1.300.000 lekë. Qëtua? Vjetra. Pa pasur kontratë, pa pasur sahatë. Pa pasur kontratë, fare. Më jep një numër telefoni, zotëri. Më jep një numër telefoni. Edhe të lutëm vlaj, unë prandaj kam bëtë të shpim. Më jep një numër telefoni, zotëri. Urna? Më jep një numër telefoni. Numër telefoni? Po. Po që ta shohim, pra ta ndjekim, apo jo? Nuk e mbaj mend të që të morë, të numër që kam. Po si t'ja bëjmë tani? Të të marë përsëri. Po a do e kapësh linjën të lirë, po mirë? Po e kapa mirë, po ashtu. Dëgjoj, Facebook-un e përdor ti? Po. Më shkruaj tani, gjej numri dhe shkruaj tek faqja zyrtare e misionit, ora juaj në Facebook. Po. Shkruaj aty ora juaj. Më kupton? Po, po. Më kërkoje me këtë emër, ora juaj dhe do të dalë një foto me një sfond të verdhë. Po. Aty dërgoje. Faleminderit, Klodi. Okej, faleminderit dhe ju. Po dërgojeni sot. Po. Gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Shëndetje, Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kemi nga Kosova ju flas. Po. Kemi një rrugë, thuaj, kemi tre probleme në një rrugë. Çfarë problem? Të tjera. Si? Rruga është pa shtrim asfaltim. Në ferën dhe dy kratë, edhe jemi në erësirë të plotë natën. Ka vazhë dhe gruaja edhe pardi edhe të drejtojë dhe të ingjineri, ata vetëm sa e mbanë shënim edhe nuk kanë natë akoma. Në cilën zonë të mamë në Kuqovë? Ishtë shtëpi e pritjes. Ju ka marrë dhe të tjera. Në Kuqovë brënda në qytetë? Në Kuqovë, lagja një me skute nga gjimnazi, sipër. Rruga drejtë horizontit. Në kuptova. Ok, do të raportojmë shqetësimin tuaj, pa tjetër. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit dhe ju. Në gjithë mirë, ditë mbarë, presim telefonatën tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Uri e televizorit. Faleminderit, uri e zërit televizorit. Po, më kjotë që... E ka mujë, ka ma probleme. Jo. E ne. Tari po flasim për negociatët. Negociatët, u ta ka pëthën, ka një muja kërë ka më të evë që një nuk i marë. Pse, i dhën, kërë minisi, e dhira rama të më martote, po, më gjavanu natën, aso të skar me adhonë. Se që ka të gjaru dhe të martote, dhët, bërne, tari, kërë kalamati ka në pa ujt, pa drita. Dhe qërishë të ka, bababa të ka në pa let. Nona të ka në pa let. Buk s'ka, gjo nuk ka. Ka që japin e da, dhe i ke rëgullat e në papishen, më sëre hajte. E vira për e dhe përbohet, do t'i morëm në këtë gjakët. Në do një gjithë. E që gjithë, ka që që njështë, dhe u të kurun vjetë, u të kurun ambasadorët, u të kurun dhe vla u t'i që.
Që kjo është ajo që su problemi që ka popullë gjiptar, po. Që këtë familje e kalon u zëtë që amerti, Tirana u dojtë duhi. Po. Nej, është një qëka edhe zëtë s'ke u jë gjëtë. Ta ka mapu në dhejtë të një, po që i ti kuj edhe ka filmu me kamerë. Po që e ke i ti kuj, zhita dhe të sëtë. Qartë. Se mu di me pojnë, po atë mos, du me hynë debat. Se ti kujtë se hynë për qevu debat në ty. Që pun ka punë? Po e kjera hale, për në hynë debat. Se ke me mua debatin, kështë që... Se shatë një ju me bënej, po ti... Ti ke kap një vision atje, qa këto? Ky ka nevoj për gazetar, ky s'ka nevoj për gazetar. Si që ka një punë që mërë. Si? Di që tjera për ujë, nuk u pa i gazetar atje. Po që thua, e ke gabim? Po si s'ka lidhje, more. E ke gabim, pra po them, si nuk është, po ku e ke një dëgjuar ju që s'ka? Po si s'ka gabim, more, ku ka pa i gazetarëm, ora ju që të në kuke, ku? Në ke pashkje, ma dhe në kërë e s'ka ujë. Kush të tha? Se ke parë. Po mi për dakor, se ti punon bashki që se ke parë? Po jo, ma ure, si ka? Po ndjek, pa, po nuk e ndje. Po në gjdo ras dilet që ne shkuam, po funksionon dhe me letra, funksionon me shkresa, funksionon me e-mail, funksionon me rrjete sociale, komunikimi, ka evoluar komunikimi, nuk është më me letra kështu dhe me plumba. E kupton? Aha, ti thumë në telefona? Po pëse qa përmën e ka? Në telefona, ti që të ka i? Po si, po dhe ju me telefoni i raportoni, po edhe ju me telefoni i raportoni shqecimet, po nuk do të thot gjëkja, po jo? Klodi që qëri ka të zarë. Po Klodi që qëri ka nevoj gjiri, gjiri ka ujë, ka drita, ka bukë, ka i valitë... Po edhe juve denoncimet me telefoni boni, po shlidhje ka prap merën për bazë. Qa do më thonë kjo, pëse ka në i të keqe me telefon? Tani, do më sarjet edhe gjirjet, ku një gjallë më dëmë. E, po tani. Se thume të rehi bolivit në gjimin. Jo, mërës, o, gëzim, ka një gjë, unë s'kam as i lidhje me ju, personalisht, me as këndë. Kështu që s'ka, s'keni pëse e futeni në debat as ju me mua, as ju me ju, kjo është shumë ardhënje korekte. Po, jo, mërës, që t'i ka të darmër, t'i dhush, po, e tjera në do i gjuji. Po, po, e kemi bërë, e kemi transmituar dhe kronika, di kemi bërë materialet gjitha, që nuk. Po, gjerë transmitive, dhe aja dhe qakohën. Jo për ty e për mu. Kjo është gjë tjetër pastaj. Ai çka kokën po popull gjithdar bre. Po mirë, kjo është gjë tjetër pastaj. Si ky Elion Velia. Edhe java kriminale janë. E mirë. Të tani duhet me vol atë gjë. Po jo, më unë mund të them atë që është ju se unë mbaj përgjegjësi, ti s'ma përgjegjësi për atë që thua. Mila mirë, ma e u përgjegjësi për nuk po ta kërkoj. Jo, ti nuk mban thash përgjegjësi për atë që thua, kurse unë po. Se mos mund të flas pa prova e faktit. Jo, o Glodi, me skenar të tani, ka përgjizi. Jo, jo. Ora të gjithot gjilit i përgjizje munëre. Po, pa tjetër, po sigurisht normale, pa tjetër. A, më dhëm... Sigurisht. Mërëm gjithë natër i kam nga 112. Po, që fajt ka 112, unë këtë nuk e kam kuptuar asë një gëzimi, më beso për këta. Jo, jo, gjithë natër. Po, pra, po nuk e kuptoj se ku që ndron problemi me 112, unë të se kam kuptuar asë një me s'kena marrin valetetër... Po policia ku hynë këtu se se kuptoj? Po hynë mërë policia, dhe të taka, ja, e shepra që ti du, akoma nuk e nuk du. Se policia e dhe të mbrojnë atë të në marrë. Po kujti dhe, po jamë, o gëzinda një, mësi nga troj gjëra, gëzim. Gëzimi të lutë. Se po nashej gjithë Shqipëria, mësi nga troj gjëra, s'ka si lidhe me atë që thuat. Si mësi nga troj gjëra. Po nuk ka për tani, më dëgjo mua. Po përrejt me mu do tjera balë për balë. Po nuk ka lidhje, po ja balë për balë jemi, ja një kështu në ndaj, një kamër në ndaj. Po shërë në tjera e në mërë qitë të majdhë. Po pra, po të shfaj ka një qitë të majdhë. Ti merë... Po ku je i sigur ti që... Po pra, po ti nuk merë atë person që vjene mbron për shumë. Po shërë nuk e qitë, nuk e një mazhdhja merë. Po që punë keve policina, man, lërë policinë rahat. Mendimi, më, ta themi qësisht. Ta themi qësisht. Së të ka faj policia, më, o gëzimi. Në më thonë është... Po e të vetë, ku konfitohen, ku se e një probleme, më. Po që do më thonë? Po, kjozë, që të një, po bo, që e djanim. Po, dakor, po, dakor. E vje kënjë një më thonë të lafë. Po, jo, më jo. Një veta, ku konfitohen, ka konflikt, ku së të rinë. Edhe që do më thonë kjo pastaj, që kjo është argument për që ti të shqetësosh policinë?
Po të rë qarë ku veti do t'i vërë. Po mund tjetë, po mi mund tjetë edhe një qytet... Po dëgjoj pak, dëgjoj. O, Gzimi, po aty, do më thënë, në konflikte si, për me ato mund tjetë edhe një qytetari thjesht, që në munges policis mund t'ju ndaj. Qa do përshit, do marrë shatë në qytetari e thjesht në darkë në telefon? Jo, ka marrë kavani, i ka vërë. A, po mirë, përdesh. U ka policia, ka një gjurë, sore kavani. Ato, shaj, po pra, shaj. Për të kapur këtë veshin, duhet kapur me këtë dorë, jo me këtë, ja, Gzim. Ja, ka përpunu. Po pra. Me smili bashkite dhe invalide. Ha. Ja më kjot, a kjot, a kjot. Oke. Okay. Gjellari, vjati bërët, rrim shtrepët, a shtrepët, a rrim bërët, ka një të tori ka. Ne kuptoj. A lage. Oke. Okay. Gjera pas dhe kote vejt, letë farbunu që. Bote shvijtje. E qartë, ikim se... Duhet të farë në sërbin e problemi. Ikim se shkoj vonë, Gzimi. Falim dhe... Përshëndes, presim telefonatën tjetër, pa umur ko. Alo? Përshëndetje? Alo, përshëndetje? E kemi, Daniela? Flisni, ju lutem. Po, po, e kemi. Alo, mirë mëngjes? Përshëndetje, flisni... Për erë të fundit, alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Alo? Mëngjesi. Mirë mëngjes. Atëherë, unë jam një emigrant që jetoj 23 vjetë në Itali. Po, zotëri. Kur kam hardë me pushime në Shqipëri, kam gjetë faturat e ujit, do mënë që unë s'kam bërë asnjë lloj kontrate, nuk jetoj fare në Durrës. Po, kontratën e energjisë. Një të ujtë, ujtë, ujt, kështë, po? Të ujtit, më falë. Po? Gjej këto faturat, do më mojtë të maqë, në shkon faturat kështë shpje. Kështë shpje nuk e të njëria, shpje është duke rëndë, fare. Po, ka, ka kontrat me ujësilësin? Nuk kam kontratuar për asyre se me vime rallë herë, vime pushime, kështë nuk të e se vime Pra nuk ka ujë aty, do më thënë, nuk ka asë sahat asë gjë? Asë ujë asë një gjë nuk ka. Po si ndodhë? Nuk keni pyetur? Nuk e di tani, si kam bërë këtu, si është bërë kontrata në emrin tim, kur unë nuk kam qenë asnjëherë, nuk jetoj aty, do më thënë. Po me kë mund të flasim në kjo, jeton në Itali aktualisht? Unë jetoj në Itali, po. Po në linju më kontakte atyre, që të, kur të vini në... Mund të lë numrin tim, po, në Italis. Po. Po. 331-331-0039-331 140 39 90. Okay. Mirë, faleminderit zotëri, gjithmirë, ditë mbar. Faleminderit për telefonatën. Presim të radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes Klodi. Mirëmëngjes. Të kam marrë 3-4 herë vëlla, kam denoncuar padrejtësinë që më bën nga mafia shtetërore. Mirë, po gazetari juaj nuk e ka parë të arsyeshme. Megjithatë, të falenderoj ty personalisht, që më ke dhënë drejtën kam folë. E ke sa herë të duash, zotëri, nuk e di pse nuk është. E keni sa herë të doni të drejtën, po tjetër, kjo është e pakta që mund bëj. Po, po, jo në gazetarët tuaj, megjithatë nuk e marrin kurajën të përballen me. Nuk e di, nuk e quaj të tillë, po gjithsesi duhet të pyes. Po nuk e quaj mungesë kurajë, sepse ke. Okej. Faleminderit ju. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje zoti Klodi. Përshëndetje. Sa bëre shumë që më morë. Po. Sepse më ka humbur kontakti jot. Kështu që duhet ma lësh më një herë. Nëse po di që do flas në mënyrë private. Po pra, të thash, çfarë po them tani? 06 8. Po. 23. Po. 390. Po. 80. 80 apo 50? 80, oto. Okej. Okay. Përshëndes. Faleminderit. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes zonj. Dhe gjo, jemi në atë epiren e pleqe, kërkojmë ditë në Aluizim, do në fasë edhe bezdisën. Nga jeni zonjë? Nga telefononi? Në atë epiren e në shatë e pelenës, kërkojmë ditë në Aluizim. Qëfar ndime? Jemi pleqe së mullë, djarën e kemi në kurbet, s'kemi përgjigje. Qëfar ndime zonjë? Do të kemi bedo në fasë, jemi bezdisë ka qerë. Si? Nuk kemi përgjigje nga gazetarët, si shkuna. Edhe njerë zonjë, se nuk japim ne legalizime dhe ipoteka, po qëfar problemi ka? Nuk kërkojmë legalizim. Ne kemi futur ato vajti djali një janar, të këti vite i tanë shkurt të marrë do dalën. Po mirë, është çështje procedurë, zonjë, shkoni pyes një prapë, e kupton? O me telefonat. Po dakor, po shkoni pyes një prapë, zonjë, se është çështje procedurë ajo.
Po procedure po ata tani kemi i kanë bërë, ne s'kemi asnjë lloj problemi tu po ftonë na. Hm. Në emër të kujt është? Ne kemi thënë se është mor burri, nuk vete do. Në emër të kujt është shtëpia? Urdo? Në emër të kujt është banesa, them? Muarrem ta filon meni. Në Tiranë, në Tiranë. A është në Tiranë? Po, në Tiranë, Tiranë. Në çfarë zone? Në Shkodër, lart, nuk na i zëprishja neve. Nuk e di. Jo, dakor, dakor. Për sa kohë futur? Ne na u klodit, do na fasi të jemi plet, nuk vemi dot. Ma kjo. Ja se do flas me gazetarin zonë, Pamela. Atë e ke numri? Nuk ka gjë, na duhet të do t'ju kontaktojmë ne Pamela. E kemi besim. Faleminderit zonë, presim telefonatën tjetër. E kuptoj, kuptoj. Po do komunikoj me kolegët, nëse do kemi përgjigje do t'ja përsjell edhe në emision publik. Po më jep përgjigjen se neve. Po të shohim zonë tani, të lutem, se nuk është se kemi këtu. E jep nesër në televizor apo në telefon? Do shohim, Daniela, më ndiq, të lutem. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotri. Nga Elbasani flasim. Po. Kam një shqetësim me këtë faturë të energjisë. Muaj gusht ka ardhur 75.000 lekë. Po. Tani vajti nuse ti për të paguar gushtin, ato kanë shtator e fat ka ardhur 150.000 tjera. Edhe tani se si i vetë këto numër i zotëria që se nuk vjen njëri fare. Që ku është vënë sahati, kemi një vit e shvën në këto elektronikët. Edhe që përgjigje u dhamë për këta ankesë? Edhe fanë duhet pagusht e 70.000 fare që të bashkë ankesën. Para një, para 8-9 muresh më ka ardhë 250.000 tjera. I keni paguar? Ato 250.000 para një viti u analuan. Kurse këto 70.000 tani e fa do të paguash. Në emrin e kujt është kontrata, zotri? Në emrin tim, si, shpëtim. Shpëtim kush? Kume. Okej, okay, do pyesim ne tek institucionin Elbasan, me gazetarët. Po, sa do thonë duhet të bash pagesën që të bash ankesën pasaj. Të kuptoj. Dëmën, gushti 75.000, 150.000 shtatori. Okej, okay. do interesojmë, do shumë se ku që ndronë problemi, se që ka i, i përsëritur. Faleminderit edhe ju për telefonatën, presim të radhës. Alo, përshëndetje. A, okej, okay. Është momenti i hapësirës publicitare, kthehemi pas pak në pjesën e tretë programit. Mos u largoni që ndroni Nora News. Kthehemi në studio, ora 7:32 minuta, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Është larguar, tjetra e kemi? E kemi. Po, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam ai djali që ka telefonuar mamaja ime në Korça që ka aksidentuar bazona ku i Lorin Vangjelit. Po. Edhe më kanë dhënë numrin e gazetarëve, nuk unë i marr gazetarët nuk më hapin telefonin. Ti kanë marr gazetarën telefon? Alo. Karolina, okay. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po këtë për atë çështje në ujit pishëm nuk së morë fare. Për cilën çështje se mos më trajtoni, sigur ju njoh të gjithëve, ju lutem. Çfarë në fshatin Dritës? Në Tiranë. Ë. Kemi dorëzuar kemi dërguar një shkresë, presim përgjigje. Po. Shpresoj të bëhet diçka. Do të thotë se di se pastaj do më marrësh të thuash pse më gënjeve. Mirë, thash mos të mërzitit të të marrë... Jo, jo, nuk më mërzit, këtë pun kam unë. Mirë, po, në u merë me punë, po pa të mundësi, okay. Se ta kam të në numërin e telefonit. E kuptoj, e di. Faleminderit, zotri. Telefonat e radhës mirë mëgjes, alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë. Mëgjes, zotri. Flasë nga Italia, zëni. Urdoni, përshëndetje. Përshëndetje. Kam 21 vjetë që jetoj në Itali. Jam nga Shkodra. Si ka mundësi më vërë në Shkodër, unë palatë jem, e kam bëllën 21 vjetë, e do në marrë ujna, me majtë ujnash, e plenash, atje, unë jetë e tu. Po pra, sepse ka një kontratë, zotri, kështu funksionon në gjithë botën, në? Përsa ko është e hapur një kontratë me ujna po me drita, do paguen edhe ato taksat e cilat janë përfshirë në pavarësisht se sepse është edhe pjesa për shembull e arsimit, pensionistët, po zëm, ndoshta nuk kanë më nevojë për ose kanë mbaruar shkollën fëmijët e tyre dhe s'kam pse paguajnë një taksë të tillë, por nuk funksionon kështu. Nëse ju keni një kontratë atje dhe detyrimisht dhe faturat do
Dekord, po, unë... Po, kupton? Dhe nëse doni që ta shmangli, më zgjidhi kontratën, po kam përshtypje që ju shkoni, shpesh në Shkodër dhe ju duhet. Gjezani, unë kam qenë deja për çdo mjes dit, një zejty specialisht ty. Kam për seksion bëvërri. Unë dhe i datë i kam të mëllura. Ta që gjezani i vjeti kam të mëllura. Po pra, i ke të mëllur kontratën, apo e ke... Ujit, lutem, më falë, sekund. Ujit e kam të mëllur. Ata, ujit, ata kanë bu mirë marje, edhe plena. Po qa, unë jetë e këtu. Po pra. I dali, prej dali edhe më të horur. Ja, më... Nuk e kuptej. Më falë, nuk jam gabushur, po... Jo, do më thonë, që të them jeni gabuar apo jo, më thuaj një detaj. Ju keni zgjidhur kontratën dhe me OSHE-n dhe me UISIELS-in, apo kontrata është, por thjesht keni ulur automatet? Po më do moshë të keqet. Po më zani, unë jam i moshë, e thimi jam 75 vjeç. O, edhe 75 vjeç të tjerët, bërë. Pra ti e ke zgjidhur kontratën me OSHE-n dhe me UISIELS-in? I kjo është fjallë e më bani unë të rëzovë, më më duhe e ushtë, unë pensionist. Më të gjota, kur shkoni shpesht e kështëpia që keni Shkodër? Unë? Po. Shkosha herë vjetë mi pa, shënë mëja hafë shpinë, sa më aero shpia. Po prapë, ka drita shpia? E? Ka energji elektrike shpia? Ja, se më ka e këmdecë. Po pra, është, keni mbyllur kontratat, apo keni mbyllur keni ullur automatik? E kam mbyllur kontratën zëni. Edhe ju vinë fatura akoma? E vinë fatura që sa të dojnë për vinë për mirëmajt e ujnës, edhe plenat, për bëgu plenat. Unë plena për ujtë, një dali për jemë të kolë, të shkja e me. Po pra, nuk ma sjerove që ti nuk e ke zhidhur, që e ke zhidhur kontratë, përëndaj. Po, ku janë kuar këtu në Shqipëri? Më falë që të razova, se o shumë, kësë kam respekt për disë një gjithë. Jo, nuk ka problemi jo, po më... Pse nuk e ke adresuar si problem, thëmë, të këtë institucione? Po, në kam shkoj, kam thanë, kur kam shkoj, atë është e roja të të mëjë sjellë si vëshmonë rame të se është e drejtore është prej vadesit, po në një fëmija, se kam përnu të një të ndrejtni një fëmija ta. Po se më zoti më sjell botë, apo na shkon apo. Dëgjoj, ju jeni në Itali dhe okay, po nëse na jepni emrin tuaj që të interesohemi ne, do ta bëjmë patjetër. Mithat Kuçi. Si? Mithat Kuçi, Mithat Kasem Kuçi thoj. Kuçi, ë? Po, Kuçi. Okay. Kuçi apo Kuçi? Kuçi. Ah, okay, Kuçi. Kuçi. Mirë dëruar, falenderoj shumë për telefonatën. Te stacioni të rit. E kuptoj. Te stacioni të rit. S'ka problem. Shumë faleminderit për telefonatën dhe për shqetësimin që ndave me ne. Gjithë mirat, presim të radhës, alo, për shëndetje. Është larguar, vetëm pak momente sa po dy linjat e telefonit jenë të hapura në 04-2344-7209, 670-2024 në komunikimin e drejt për drejt. Me qytetarët, ora 7:37 minuta deri në orën 8:33 në bashkëbisedimin me qytetarët dhe në pas pjesë e fundit me titujt e gazetave pasqyra e shtypit. Telefonata, mirëmëngjes. Kemi? Kemi tjetër? Alo, për shëndetje. Okej, ende jo, ju lutem nëse kapni linjën, mos e mbyllni telefonin momentin që ju themi alo, sepse ka të tjerë të cilët ndoshta presin me ditë për ta gjetur të lirë. Alo, për shëndetje. Që mora pak par dije. Nga telefononi, zonjë, për shëndetje. Nga telefononi, zonjë. Nga Darzeza. Po? Edhe më erdi, në muaj korit më ka ardhë një fatur me 400... Shkoni bëni ankesë, zonjë. E bërë ankesën, unë më prunë, në muajnë gusht më prunë 3.400 lekë. Po pra. Kontratën vetëm, ta shimë më kam prunë 2 fature për shtatorin. A, po, jeni ju që keni shtatorin. Po, po, e kam raportuar. Do të të marrin gazetarët, apo të kanë marrë njërë? Jo, asë që nuk më kam marrë. Nështë me 222. Po. Po, do të të marrin, zonjë, pa tjetër, mos u shqetëso. Mire, shumë faleminderit. Gjithë mirë edhe për ju. Presim telefonatën tjetër, e kemi? Pse? Nuk ka problem ndonjë. Merrem unë. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Mirë, sigurisht, gjithë mirë. Mirë, mirë. Nga telefononi? Po ne këtu në Librash lasim në bëhet a stacionet televizive, në rejme në mjesë kapi stacion tjetër, një stacion tjetër, jo bojë për mu i zdime që e paketet gjithën. E po. Kemi qenë me një bajrami net në Elbasan, a e shqyqyqy në një i vitë që ka pas kap të Euro News. Tani e kap? E kap Euro News-in të shi në hojgjën në 64-ën, po që në top qenën. Në guptaj.
dhe leskanas të veshesot. E qartë. Okej. Okay. Qartë, me ku të kalojmë në Librezë, për e vjotë? Ku të kalojmë, qa paketë e frutit marim? Dhe jo, po s'mu të thejmë unë paketës, ajo është. Unë s'përfajsoj ato të platformave, më kupton kështu që më vjen keq. Faleminderit. Jo, jo, që ka më garanci, se s'po merë dhe se për gjithë për atë dorën nga për e. Okej. Okay. Mirë pra, faleminderit, gjithë mirë, atë presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, këtë një njësë. Po? Jurën shëndetje. Faleminderit. Po të mora të dje për problemin e pensionit gosë. Për? Tukë të ai specialistë nuk u... Për çfarë? Për çfarë morë dje? Për pensionin e gruas. Mhm. Ashtu, ka 22 vjetë punë, i ka dalë pensionin, dhe më dhe në i minimali, 29 mil lekë vjetra, thash. Ka pak shtesa, pa thash mos është bërë në një kabinë në logaritje. Thash, si kur thash... Si e keni emri ju? Kurdo? Si e keni emri ju? Ajo gruja, po, Gazinet Dervishi. A, ta dhash përgjigjen, pra? Urdo? Ta dhash përgjigjen pak më parë. Sot? Po, po. A, kam qenë njash, nuk e kam dikur. Ja, të ta lexoj tani direkt. Mirë, faleminderit. Ja, mos u largo, mos u largo. Po, po, të lutem. Ja, gjeta, vetëm një sekund. Po. Atëherë për Gazetë Dervishin ka dalë në pension në vitin 2014. Po. Nga viti 1991 dhe këtej, nuk ka punuar dhe nuk ka... Nuk ka, edhi, jo, ka vetëm një vit. Më falë, a mund të mbaroj? Po, të lutem. Faleminderit. Ka dalë në pension në 2014, nga 91 dhe këtej nuk ka punuar dhe nuk ka kontribut. Me punën në kooperativ, merë pension fshatit të pjesëshëm. Logaritjet janë bërë të sakta. Përgjigje zyrtare nga Instituti Sigurimi Shoqërore në krye qytet. Në 90 ka një vit se ka kapurvon në të pahajtë, me gjithë dhe që rëndë si ka një vit... Gjithësi, edhe si kur do më thënë të ashtu, pra pensioni aqë është bërë logaritja, kështu që... Për nëse ajo ka 22 vjetë, 11 në kooperativë dhe 11 i ka në shtetë. Për edhe në 91 që e kanë zera e ka një vitë. Se, gjithësi, për më shumë drejtoru me një shkresë të drejtoria dhe që të bëni sjarimi. Po kjo është ajo që më dha mua zyrtarisht. Me gjitha të faleminderit për mundësimin që ke bërë. Edhe juve faleminderit. Gjithë mirat presim të radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Klodi. Po. Alo, përshëndetje. Se gjeni? Mirë. Alo, Klodi. Po. Përshëndetje. Po? Jam një banor nga zonë Malësisë Madhe, kam pa marrë para 10 ditëve për një dosje të prezantuar, si nuk kam dalë hiç as, janë të mira. E kemi adresuar tek Institutit për ndjekurve? Po, kam adresuar gjithë kohën, ako tanë pasëm këthejnë në i përgjigje. Kur ta kemi pa tjetër që do t'ja u adresojmë, pa mirak, zotri? Kur na? Kur të kemi dhe ne një përgjigje, them pa tjetër që do t'ja u adresojmë, nuk është se kemi sepër. Faleminderit. Faleminderit edhe për ju, presim telefonatën tjetër. Halo, mirëmëngjes. A nuk kemi për momentin. Mirë, ndalemi vetëm pak sekonda, sapo linjat janë të hapura në komunikim le drejt për drejt, dy numrat i keni tapishuar në anën djathtë të ekranit tuaj, teksa ka mbritur telefonata. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zonj. Disa të lidhë se pak në atë vëzë. Po, jemi bashkë, zonj, drejt për drejt, nga telefononi. Flisni, zonj, ju lutem, dhe ulen i zërën e televizori, sepse dë gjohëm i dy erë. Po, alo. Po. Janë një zonë, para të ditë që kam bërë një... Po unë e zërën, se dëgjohë me dyherë, ju lutem, të televizorit, e keni ullur. Po, është në fundë. A, okej, mirë. Kam bërë një kazim për një ngjarje që ka ndodhur në Tirë, edhe lidhur me makinën e djalit që më kanë marrë dhe më kanë marrë në komisariat për 6.50. Po? Mirë, po, para... Ty ditësh, na erdi shkresa për ta marrë makinën në komisariat, dhe kur shkum atje, e gjithëm separaturin e makinës e kishin shpuar dhe i kishin marrë gjithë naftën. Edhe i kishin fyre dhe edhe pasqyren. Pas të përgjera të tjera materialet të djallit që kam bërë, i kam bërë edhe kalzime, kam shkruar të gjithë ministrit, kam shkruar gjithë konë, gjera personale dhe djallë i kishin marrë të gjitha, i kishin... Qfar kishte në makinë gjera personale? Da? Qfar kishte gjera personale në makinë? Gjera personale në makinë kishin syzet, ishin portofolin me gjitha dokumentat me lejë në qarkullim... Falë, është rasti që vrandja lintuaj?
Po. Mm-hmm. Kishin marrë të gjitha, me leje qarkullimi, me kartë identiteti, me bilonat e ujit që ishte djali për shkonte për ujë, çfarë kishin marrë të gjitha gjërat personale. A pyetët? A pyetët dhe i kërkuat sendet personale pasi morën makinën? Nuk flas, nuk flas vend pa kërkuar, sepse për ato gjëra personale unë kam lajmëruar edhe ministrin, edhe drejtësisë dhe ministrin të ndërveshjes edhe telefon. Qilë në lartë prokurorisë dhe kam lërmuar edhe asa margën. I kam lërmuar të gjithë me rrë. Jo, tek, ku mbaj makina, zoj? Ku ishte makina në komisariat? Orda? Në komisariat që ndronë të makina për javësh. Ata e kanë marrë makinën në vend gjarje dhe i kanë qua në pikë grumullimi. Nuk ishte fare në komisariat, ishte në pikë grumullimi. E kuptoj. Edhe i kanë shku shabratorin për t'i marrë ato piklat e funit të natës. I kanë shku artikrisht të ja kanë quar sëpërveshe, dhe duhet bëjtë në tim publik. Sepse unë ato gjara personale nuk i le, si kur që do të bëhet. Se unë ato i kam kujtimin e djallit. Plus ata që sheti krimeve me ka të në gje, sheti krimeve, kam shkoj për t'i dërëmsuar se më kanë dalë me armë, se unë nuk shkoj në fshatë pare. Me kanë dalë me armë, edhe me tha sheti Adriatik me hetaj, sa mu ta ka drejtu armën, rëzët një dhe shkurt ma drejtoj në armë, mu më më vrasën, ma kanë vrat djallin ordinerë. Ordinën më kanë pa besi fare, duke punuar në makinë, ka pasur asnjë lidhje me ta. Thjesht për të zhdukur një djalë nga veriu për ta hequr nga vendi më talan të ecin përpara. Ma kanë vrarë pa asnjë shkak. Kosovarë që mbështesin nga policia e Tiranës. I kanë shkruar me shkrim, po unë po edhe publikët ta dëgjojnë të gjithë, sepse ai djalë është vrarë kot pa asnjë motiv. Thjesht për të zhdukur një djalë nga veriu që ishte në punën e vet. Edhe onë si nënë, unë do bejt gjitha të gjerat. Pa tjeder. Nga ona i drejtësisë, pasaj burat kanë punën e vetë. Onë si nënë do kërkoj diri në fundë. Ti gjajtë të gjitha gjerat të gjali. Një kuptoj. Po mizoj, nëse do një ndimën tona, i për njëmër telefoni që t'i kërkojmë dhe ne atje ku. Unë dhe kam lënë njëmër i telefonit, me morën në gata, me morën një kazësar. E di. Edhe nuk më kërën me përgjigje. Ma jepë edhe një numri kontakti, zoj. 06-5-53-53 po 83? 53. Mhm. 53-68-141. 141. Okej, zonë, faleminderit. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Jam ai djali nga Korça që ka telefonuar mamaja ime për punë aksidentit. Jo, po folët njëri, nuk lejohet dyherë telefonata. Më vjen keq. Kontaktoni nesër, zotëri, nuk lejohet dyherë një telefonat. Presim telefonatën e radhës nëse e kemi? E kemi? Po, alo, përshëndetje. Mirë dita. Mirë mëngjes, zotëri. Alo. Flisni, ju lutem, mirë mëngjes. Flisni, ju lutem, po, zotëri? Kishe një ankes. Po, nga telefononi ju. A? Nga telefononi. Për i shkodet. Po, zotri. Ule zëri televizorit, ule. Po, ja ule zanin. Jo, nuk e ke ulur, po ule, të lutem. Po, ja kam ullë kret. Po. Kanë arta të ishim si tonë, shkodet, nga kanë hapë muret, edhe s'na kanë godit heqme, nga i kanë lanë sa atët, asë kanë mu kasetë, nga kanë prishë dhe perdet. Mhm. Sa ko? Ka një muj, edhe një vunën e samon, a do një me vu kaseta, a jasa dhe në Milan sa ishën murë, e ne kanë prish perdet kretë këtu. Në cilën zonë të Shkodrës, zotri? Urda? Në cilën zonë të Shkodrës? Lëgja Salah Halili, të të zonë s'kashta. Salah Halili? Po. Okej, okay. Do të shojmë, do të raportojmë. Faleminderit, ditë mbarë, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Alo. Mirë mëgjes. Mëgjesi. Urdoni, zotri. Unë jam një klasë nga Italia. Po? Jam një dëgjusi regull të emisionit të ujë. Shumë falënderit. Në gjashtje, unë gjohi. Unë kam një problem, kam një objekt. Jam nga Elbasani, po? Nga Ligjët Elbasanit. Kam një objekt në Elbasan, fshatë Elbasan, Ligjët. Po? Isha dhe në gusht. Shkova ke kadasa, si qëvët ajo, tje ke... Ma të zerën të dokumentet për para, më thonë që po, e kemi këtu këten edhe po. Do u marrin telefon, linë në me telefonit, ja kam blanë në me telefonit, një herë, dy herë, tre herë,
pres telefonatën s'ka. Shkoj prap masi muje, dy muje. Po, e kemi dosin tate këtu, thot. Edhe asi loj, përgjigje, asi loj, ja e nuk tim. Në emrin tuaj është dosja, ne epi pak emrin. Po, po, në emrin tim, Xhevit Gjyla. Xhevit Gjyla? Po. Mm-hmm. Okej. Okay. Do interesohemi, zotri, nëse të na japin ne një përgjigje, shpresojmë po, do t'ja u kthejmë në emision. Donin e numër telefoni. Nuk ka problem se e sigurojmë ne, pa merak. Të falenderoj shumë, të urojë gjithë mirat. Faleminderit për telefonatën, ndërhyrjen që bëtë në program, presin të latës. Alo, për shëndetje. Alo? Po, mirë mëngjes. Më falni, disha të bëj një denoncim o Kloti. Nga telefononi, zotri? Nga Tirana. Po? Roland edhe bashkim dhe Liu. Më të gjo? Po, po. Roland bashkim dhe Liu më ka marr 1 milion lek poç edhe s'mi kanë kësuj fare. Kam thonë edhe nuk dalim fare aty për lekët. Të shi pa patët mundësi, pa të bëdhe një denoncim tjetër edhe... E keni dhënë me letra? Parat, ja keni dhënë me letra? Jo, jam përbërë me mirë besim. Jo, nuk të ndihmë... Kërëm dhëmë bosh 1 milion lek. Nuk ju ndihmojmë do, zotri, sepse është problem kjo. Sepse mund nga thotë personi që jo, nuk ja kam dhënë, edhe nga denoncon dhe ne, e të paguajmë ne pasaj para. Si që ka kjo punë, shu, hëndë mori parë dhe të bëjë dhe denoncim. Po pra, kjo do të më thëmë. Pra ndaj duhet t'jini të kujdeshëm, gjitha ta të cilët me mirë besim japin në diska në rastin konkret para, nuk duhet ta bëjmë me mirë besim, por duhet ta bëjmë me dokumentet e rregullta. Më kupton, sepse ju me mirë besim nuk e çoni dot as në gjyq atë person. O Klot. Po. Un po e bëj një thirrje publike. Dakord, kjo po. Kjo pjesë po, patjetër. Mund ta adresosh patjetër. Rosh, faleminderit. Okej. Okay. Shumë faleminderit ju. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Nuk kemi ende 04-2344-720-069-670-24 në komunikim në drejt për drejt me qytetarët. Okej. Okay. Po, e kemi telefonatëm. Ka ardhë një mesaj, por... Po, alo, përshëndetje. Alo? Jam i telefonus në firi. Urdhoni. Dy probleme për bujqësin. Mm-hmm. Në radhë parë, këto perat kimike që vinë, që nga subosfate ureja, granulari, që a vinë të tëra, vinë... Ka një gjë që po ti verifikoni e ti shikoni sot në teren, ka një vit që janë hedhur në për jonxhat, në për tokat, nuk treten. Mm-hmm. Defekt kryesor... Më falë, nga telefononi, ju? Nga firi, thash. A, më falë, po. Okej, okay, se po komunikoj edhe... Këto vinë rifugjo. Po? Dhe mbushën nga për pikat që nga grumëllimi parë, që nga marja parë, deri në pikën e fundit, që janë trektarët e fundit që oshesin në fshatarve. Po? Këto janë të hapra. Dëtrimisht që specialistat që janë këtë punë e din mirë. Që në qofte plerat ki mikë rrim të hapra, natyra ben punën e saj. Mm-hmm. Nuk japin efektin e durë. Po pa tjetër. Këto janë shumë të verifikush me këta në këtë moment, këta bujësine futën dhetja. Asë një gjësë e kam berë, që nga fillimit deri sot, fshatari shkret duke shpenzuar, duke hedhur, e punon, e frezon, i hedh plerat e mbjellë, të gjitha llojet e punime dhe vjen fundi, prodhimi është shumë i pak. E kuptova. Sot po të shikoj që arat e myzeqes, kushtet e myzeqes, mm-hmm. në përgjithësi po ngelen prapë si kanë ngelur në 97-ën e dejtu. Ka po heqin dorë njerëzit nga toka. Pse? Se duke harxhuar, duke shpenzuar, prodhimi është shumë i pak, plerat nuk japin efektin e tyre, dhe janë i pozicion shumë të keq. E dyta, ra krimi, kjo krimi që u denacua tani, po shqyqyr që ra në fazën e fundit, që quhet krimi murëm, specialistët e bujqësisë të ministrisë, din shumë mirë të punë. Po? Nuk qenë gjendje të ta luftoni. Në qofë se vazhdojnë vitin tjetër dhe kjo punë, dhije se qa merë bujqësia, qa rrugën merë bujqësia. Në kuptova. Në është dhe. Okay. Edhe problemi tjetër që është në kryesorë, tani jemi në pragën e mbjellës grurit, mm-hmm. po të raketë për mbjellën e grurit. Farat që vinë në përgjithësi, farat që vinë direkt, janë shumë të rregullta. Farat që bëhen këtu në vend, që çaj bëjnë këta, që na trektari parë, deri te trektari fundit,
duke i vullosur dhe duke i shikuar që gjoja su e kanë marrë në Itali ose në Francë, ku i marrin këta? Po mirë, kam përshtypjen që ai që është një specialist i kësaj pune e një, kështu që s'ka problem. Po po, specialistët e bujqësisë. Në i bujqësisë të punë e një. Të gjoja vjen nga këtë shtetë që të menda unë. Okej, zotri. Dhe çmimin e shtamë, çmimi 90.000 ose 85.000 deri në 90.000. Që jesë ku Itali grurit që vjen nga Franca ose nga Italia, po atë e bëjnë tregtarët e vegjil. Ta që sheshin dhe ata. Ata kuptojnë jashtë zakonisht mirë. Mm-hmm. Okay. Dhe kam një vretje jashtë zakonisht, nuk hynë kësaj politike, po Ministria e Bujqësisë për mua, mendja ime në atë është se nuk është funksion e durë, mm-hmm. absolutisht. Okay. Faleminderit për gjitha shqetësimet që i bëtë publik. Okej, okay, patjetër qëndroj të vlefshme, më mirë se sa ata që merren me bujqësi. Kush mund ta di? Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, zonj. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam prej misionit. Shumë faleminderit. Nga telefononi? Respekt, nga Fjedhi ju flasim. Po. Bëra dhe një mesazh tani te ora juaj. Jam një zonj, kam punuar në naftë 31 vjet. Po mbiste me tre turne pranë shoqërisë Al Petrol. Po. Ndërmajnë transport nafte dhe gazi. Po, dega prodhim. Dega prodhim, shkollë të mesme, teknike. Me kategoritë të lartë kemi dalë atere dhe ashtu mm-hmm. kam punuar, do me thëmë, 31 vjetë. Dhe tani jam e interesuar që e fitoj këtë, dhe, ju lutem të pjësni zotin e mi. Dhe ashtë dhe më zbatim këllisë, dokumentat i kemi mbëllur dhe përgjigje akoma. Duhet ja, të marim atë vërtetim e posaqëm që të mbyllim dokumentat në të adisat, pra në sigurinë shoqërore. Ja me dalimjes 1960. E qartë. Ja, po e dërgoj tani mesazhin tuaj siç më ka ardhur dhe në momentin e parë që të kemi... Se kam që në 2010-ën? Në momentin e parë që të kemi një përgjigje, do t'ja u themi në emision, zonjë. Sot ose nesër. Faleminderit. Faleminderit dhe ju, gjithë mirat, ditë mbarë. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje? Alo? Mirëmëngjes, zonjë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Flisni, zonjë, ju lutem. Alo, mirëmëngjesi, Klodi. Mirëmëngjes, zonjë. Jam nga Lezhë. Nga Lezhë? Pa. Po? Plas për këto nërtimet e... Papa Sertina që i kena këtu, me gjithë se ka fillu, nuk ku për t'i ban, për t'i prish, po ka nërë këtu këtë lagja jonë, po nuk i ka prish ashtu si që duhet. Në cilë lagjët Lezhës? Jemi këtë lagja Beslidhja, ke bregu i drini, edhe kanë bërë një shëtitore shumë bukur, po ato gërmava që janë si bun kira, nuk i shkojnë asaj shëtitoret. Mm. Kanë kalama, kanë tokat, kanë shpijat private, se këtu kanë kënë magazinat për para tujnave, mm-hmm. kotën verit, i kanë ban shpia, i kanë privatizu, i kanë rëthu, ka kalama 2 metra, 3 metra gjatë, edhe gjyna më smarë me pastru, ashtu si gjithuhet. E u thej. Kër vi i nuku, do të bëjt punën, ose mos paraqitet fare. Po bra. Sepse prishin dy punktirë, lajnë 50 mrapa. Në varet, nështë a shoqëria, nështë a binë pat pregaditon, kur binë tërhiqen, por gjithësësi, ne dona që ligji, si do që tjetë, si la do parti i tjetë, kur shdo parti i tjetë, nuk duhet tjena ne për shemën njaj. Duhet bahet se zban ligji, duhet tjetë ligjë. Si për mu që kam si për atë ligjë ka. Ligjë do tjetë ligjë. E kuptoj. Kështu që kisha dëshirë që një gazetar ju pa më tjetër, të verifikoj shumë bukur. Sa për në i betë mundësia do të da përcire. Gjëna, Lezhë një qytet shumë i bukur. O, pa tjetër. Edhe shëtitorja shumë i bukur. Vërtet shumë i bukur është. Ja. E kam vizituar disa herë. Shumë faleminderit zonjë për telefonatën. Edhe ju, ju faleminderit. Gjithë mirat. Është momenti për japësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Mos u largoni me Danielën dhe Lucin. Jemi rikthyer ora 8:01 minutë. Presim telefonatën e radhës, jemi në pjesën e fundit bashkëbisedimit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes Klodi. Mirëmëngjes. Po flas se më është bërë kërcënim në thonjza. Mm. Jam me problemin e shtëpisë,
unë do të shkoj, se kam dokumentat de facto, po mundohet çdo gjë. Po I them kështu mesazh. Prandaj në qoftë se do mundohet gjë, do ta dini. I them Mariana Mitit, mos u mundo të falsifikosh se gjithnatën gëllin se ç'bën se manipulon. Është kryetari I mini bashkisë, numër 10. Prandaj në dokumentet I kam të njëjtën edhe zoti Lame, thash edhe kthe, që ai e ka aprovuar. Te kam de facto, jo de jure. Ka që kisha të bërë. Faleminderit, gjithmirë ditë mbarë, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë mëgjes, zotëri. Zotëri Klodi, kishë një përshëndetje për ju. Po, faleminderit. Nga telefononi? Në emisionin që drejtoni juve, në kryon një afekcion në komunikimin me telefonusit, ma zërin të uitame, lara telefonik. Shumë faleminderit. Në cili në kujton gazetar e parushim të Saradi, Virgjil Kule, kisho mirë fjalli... Te Virgjili mirë, po të tefta. Kështu që lesha vetëm me të falneru shpirtërisht, jena të më shumë, kupton, dhe nuk jena asë një problem me ju, kupton, vetëm se nga kjo në afekcioni, deshe vetëm me të falneru. Shumë falemderit. Falemderit shumë, zotëri, e vlerësoj. Presim të radhës, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Atëherë, Ministria Financës në mënyrë arbitrare ndëpret fondin për pëndjekurit politik. Në mënyrë të pashpjeguishme dje një grupim, I joni ka shkuar të marrë takim me Ministrën e Financës dhe nuk I ka pritur fatkesish dhe nuk I ka dhenë asë një loj shpjegimi dhe sekretarja që kishe lënë aty posaçërisht për këtë punë. Kjo është një gjë absurde, për deri sa është miratuar buxheti vjetor edhe për kategorinë e persekucionit komunist, Nuk ka asërsi blokohet, fatkesit I njojmë dhe ne. Punën e tërmetëve I njojmë dhe ne. Ama nuk pra kjo lidhje me blokim në budjetit. Kjo është për kategoritë tona, pa, kjo është për pronarët. Po? Po, unë këtu duhet të kujtoj disa gjëra kësa qeverie. Në 2013 me qeverinë e Partisë Demokratike ne unë damë te për brutalisht. Po me sa duket edhe me këtë qeveri, do të ndahemi po në të njëjtën monedhë. Unë këtu nuk duhet të kujtoj kërë ministrit dhe ministrës drejtësisë apo ministrës financës rastin e Ilirë Usmaili apo të rizërman botës. Sepse këto janë publike, dijen publikisht të gjera. Të kenë manjen në kokë, mos luën në këtë kategorisë, do përballë me protestat më të fuqishme se ka parë këtë vend tuaj 30 vjetë. Kuptoj. Kjo nuk është asë për ironi, po kjo është I gjë që do kryhet edhe do kryhet shumë shpejt. Po. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. A, jam një qytetare nga Vlora. Po. Dhe unë në fetikisht janë dhe esmur me diagnozën me epilepsi. Po. Por... Kam këtë problem që duhet është një problem shumë shqetësues për ne 4-5 familje që jemi në lagje në 15 tetorit të në Vlorë, I kemi shtëpijat komplet me lëkështin dhe problemi më I madhë sepse I kemi të mbuluar me internet. Dhe interneti I ka është kancerogjen. Të sëmundi që është kanceroz. Po, dhe është ndaluar për të futur. Po, edhe I kemi shkuar, kemi vizituar, Në bashki, këna kanë thënë që të vinë të shëqatë, të të mënërët e tjera, por kanë ardhë vetëm I kanë bërë një familje dhe në zonë tjera, kurse neve në kanë anulluar, së përqarë është fyrë... Vetëm ju, vetëm familjen tuaj? Jo, janë, jemi tre familje që ne nuk imi për në këtë lagjet, të tjera ti kanë bërë... Në cilë lagjet vlorë zonjë? Të 15 të tori të spitali rejonale. 15 të tori spitali rejonale? Okej. Okay. Do flas me gazetarën Vlorës, ë? Shumë faleminderit. Do ta shohim. Faleminderit edhe ju. Gjithmirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Ju kam marrë edhe para dy ditësh për problemin e OSHE-s për punën e faturës, që është në emër bashkëshortit tim Miriam Bejko. Si, ngrini pak zonë, ju dëgjoj shumë dobët. Çfarë problemi keni nga telefononi ju njëherë? Un po ju telefonoj nga Italia. Ju kam marrë edhe dy ditë përpara për Për problemin e OSHE-s. Po, çfarë problemi, zonë? Më ka ardhur fatura, më ka ardhur fatura e lartë, në një kohë që ne nuk jetojmë atje, kam shtëpin në fshatin Vadar, bashkia, mini bashkia Suks. Dhe më ka ardhur fatura e lartë. Po, atë dite nuk ma kërkuat se themi në më thatë që e kemi të regjistuar. Në emër të kujtë, po nuk e mbajmë, prandaj po ju pyes që si proceduam. Në emër të kujtë është shtëpia?
Në emër tim dhe të bashkëshortit është jam, jo, në... Majlinda Bejko. Kontratën, kontratën, në emër të kujt është kontrata? Kontrata e OSHE-s në emër të kujt është? Në emër të bashkëshortit. Që si e ka emri bashkëshorti? Ilirian Bejko. Po, po, a, mbaj mund, po, ja kam dhe një kolegu. Nuk kam marrë asnjë përgjigje, ju shkruajta edhe një mesazh pak më përpara, nuk kam marrë asnjë përgjigje. Ku shkruhet mesazh, zonj? Në këtu në numrin e celularit. Jo, nuk vin mesazhet aty, mos shkruani sepse aty nuk vjen asnjë mesazh. Nëse keni diçka për shkruar mesazh, jemi në Facebook në faqen zyrtare të Orovie, por gjithsesi do të flas me gazetarin pas emisionit sepse emrin e Ilirian Bejkos ja kam dhënë një kolegu për ta verifikuar se si qëndron OSHE-s. Ta pyes pas emisionit. Edhe do t'i kthej përgjigjen në program, ditën e nesërme ose në vim, nëse do t'a kemi përgjigjen, pa tjetër. Falenderim, zonj, për telefonatën. Do të komunikojmë në emision, zonj. Shumë faleminderit. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Ndjes. Alo, mirëmëngjes. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Këto t'i hemo. Hemo. Bëjmë dani se... Si thonë se atyre halë e problemet e njëzë nuk marojnë edhe si sot në këtë në të dunja dive ta një hasë e kanë dhe halë e si janë. Tani u të kam ardhe njëherë për atë problemi tim, po më ka kontratu asë një gazetarë. Cilin problem? Për atë në bashki që kam atë që kërkoj atë vendimin e këshiri bashkjak originalin që më ka humu. Por? E 411 në fund. Me sa? Në 411-069... Një moment ta shohë. Nëse dik 411, në Saranda. Ja, po. E kam. Po s'më kam marrë asnjë gazetar o burin. Nuk e di pse, ç'to të them, domethënë. Më të kontaktoj sot me mua atyre, të vide në Saranda vetë, bëhet të kontaktoj e në bashkë në Saranda dhe bashkia bashkë. Unë e kam raportuar që në telefonat e parë që kemi, nuk e di, ndoshta kanë qenë në verë. Kam marrë ditë njërë jetë të bezdis edhe vetë ti me vë në ciklet. Jo, nuk më bezdis, jo. Çështja është që si të zgjidhet. Po gjithsesi do mbetemi në tek ju kanë shpresa. Faleminderit. Në kontakt. Faleminderit edhe ju për telefonatën. Presim të radhës. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. E di kush jam? E di kush je, po prap ke filluar me numrat e telefonit, jo? Jo, nuk marr numra. Po, ke marr. Ke marr dhe së shpejti do të vin aty tani, po mos u shqetëso. Si? Së shpejti do ta zgjidhim këtë punë, po mos u shqetëso, them. Vazhdo me numrat ti se do ta zgjidhim këtë punë. Po un do të jap numrin tim. Jo, nuk do ta japësh. As numrin tënd, as numrat tjerë nuk e për të marrë dhe do bëjmë denoncimin për ato që ke bërë. Jo. Gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Po, e kemi. Alo, mirëmëngjes. Flisni, lutem, alo. Okej. Okay. Po, pra. Flisi, lutem, alo, mirëmëngjes. Është larguar. Po mirë, 04-2344-720-069-670-24, ora 8:10, kemi edhe disa minuta tira në dispozicion për të pritur të tjere telefonuas në këtë komunikim të drejt për drejt, për të gjuar probleme dhe shqetësimet që kanë për ditë shmërinë e tyre. E kemi? Po, gati, alo, përshëndetje. Ule një zërën e televizorit, ju lutem, alo. Alo. Ule zërën e televizorit, ju lutem shumë. Po, e ula, e po. Ula. E një gjo, po. Unë kemi një problem malë të, po. E tu amus, unë jetoj të shpitali ushtarak të, po, edhe amus me se janë plot këto, kemi frik nga frik, gjithë për gjithë rejë në vjeti këta, edhe gjë janë bërë gjithë gjakë, se janë para shpitalit ushtarak të, kërkojmë, kemë për zblok policie dhe aty, aftën për mazite se kemi frik me prunë fëmijët në shkollë, nga shkolla vetëm, ose edhe ne e vjedhin me natën kur dalin e fëqam fëmija, se këtu amë është plët, nuk shak kokën kush, policia së rrush. Me qëfar është mbushur se nuk e kumë? Nuk e kumë? Aha, po. Asë që këtu në policia, kush vjen, kush e dhe pashashin, e vjeri e rashash aty ka kalojnë rrugës, ta zip, gërkojnë dhe sema ka kalojnë rrugës, nuk me dhe kush vesh me ta. E kuptoj. Jeni ankuar? Edhe kërkojmë në qohë se ke mundësi pakten për zbloj që natën ose ma shumë levizit për ditje. Okej, okay. Shpresojmë që të ndodhë. Faleminderit, zotëri, për telefonatën, gjithë mirat. Telefonatën e radhës, mirëmëngjes, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Ja më jenë në patosi që të amalë dhe e së të shërën tretë, për përgjigjën e asistentës. Po?
Po pres për ndimën tuaj. Kur na si e ke emrin ti? Nuk e di, ndoshta na e ka dhënë përgjigjen. Sinane. Si? Përparim Sinane. Një moment. Përparim. E dëgjova. Jo, nuk ma kanë kthyer akoma. Përgjigjen. Gjithsesi do i shkruaj unë përsëri. Mirë. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër, e kemi? Po, alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, zotëri. Si i nderuar, mirë. Mirë. Më të rogjë vëmendje një detaj. Sa është ndaj dhe me juve? Pa tjetër. Për votimin e librit të Grita Dumës. Koha për politikë. Po më tepër flitej për sharmin e saj, se sa për librin. Me bja shkruan një pamje sharmante e Grita Dumës e veshur me pjeza e putat. Po mirë, ku kombinohen të dyja, libri me... Po nuk u fol për vlerat e librit. Po duhet lexuar librit, se po u fol për vlerat e librit, pastaj i bie që lexuat si mos e ble. Për qëndrimet, më tepër u fol sepse qëllon që për një libër, titet për pikërisht për atë çka sjell libri, jo për veshjen sharmante të autorit. Nëse mua m'pëlqen edhe kjo lloqasje në mënyrë që publiku të tërhiqet më shumë dhe ta blej librin. Të kujdo autori. Nështë është edhe një shtysë më shumë. Format e marketingut kanë avancuar. Edhe tjetra një shëndetje për gjeniun e matë letrave shqipe. Ismail Kadare. Kadare, i cili mori një ditë, një qmim të për të rëndësishëm në Amerikë. Qmimi në nojështë. Ekvalente qmimit Nobel, Nobel i Amerikanë. I quajtur në thonjë za Nobel i Amerikanë. Po kësho, qmimi prestigjoz në nojështë. Po, pa tjetër, evoluar, por e merituar, kështu që shpresojmë në arritjen në topin e artë, le të themi, në letërsi, që është Nobeli. Edhe nuk më pëlqeu një diçka tjetër, ajo gruaja nga Rseka që kishin prerë pemët. Babai të saj, 80 vjeç që nuk dëgjonte, i kërkove numrin, ajo tha merr timin, ta. Po e thonë, ka mundësi mund të lëndojmë. Mirë, s'ka lidhje, mos e banalizoj, më të lutem. Po le tani, mos jepni konotacione dhe ngjyra pa lidhje. Jo, po mirë të tërhoqë, për lejta një, nuk të shkojnë, për ikë, mbyllë, ikë me telefonatën tjetër, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Nga Tirana, prof. Po. Po, të marrë dhe një tjetër, mund si shikoj që ka të punë atje aplikacionit ke telefon, aplikacioni Ora, nuk hapet. Ora, apo Ora News? Ora, të të asyë, delja jo. Nga telefononi ju? Tu ke rësë Martin 83. Po, me qëfar në ndishtë një, me qëfar në shikoni? Jo, në telefon e kam të fjallën. Aplikacioni Ora? Po. Qëfar ndodhë, më duke se më telefonua dhe dia, po jo? Po, ka një dy ditë. Po, pra. Po, vetëm me aplikacion? Klodi, po. Hapet, në fillim dhe sondi kuq, i gjithë fusha, hapet një sekund, pasaj mbyllë dhe nuk hapet më. Po, qëfar del, do më thëmë? Jo, sepse, mos ndoshta është... Jo, kemi dy telefonat të tjilë, të ndryshme dhe të dy për një të punë. Oke, më thuet nga stafi në këto momente që përna ndjek, që së shpetin e imi duke s'jel një model të ri dhe ndoshta prandaj ndodhë në smartphone. Më kupton? Qartë. Sa po më shkruen tani dhe së shpetin do të adoptoj një model të ri për të aplikacionit në telefonat e gjithse cilit dhe do jetë më i aksesueshëm dhe me më shumë dhe me më shumë njërisi në fakt në teknologi. Kështu më thuet. Unë falenderoj shumë që më raportove sërish. Shumë falenderoj, gjithë mirat. Ndërko, okej, për lajmin e libri të ish deputetes, mund të ndisht një edhe kronikën në Ora News për të kuptuar më shumë. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Po. Jëm nga fshati Cezabez i zonës Pekinit. Urdoni, zotëri. Urë tomë një dy probleme. Po? Vetëm pak shpet. Të varin kru në zonë dhe bandushut e kanon vitet e punës që nga viti i 1973 dhe 77. Po? E, u komari vetë të tim atje ki nuk është komplet me subskroj, po është bërë me se laps. Dhe të asim kohën që nuk gjinë në fare këtë ditë. Po, sepse jam me korrigjime, kërë është me korrigjime në librez, nuk... Jo librez, është vetëtimi që komanda sigurime sektorët Tironës. Po, për vitet e punës?
Po. Ku keni punuar ju? Ne kemi punuar në kooperativë bujqësore. Ja, dhe çfarë problemi ju ka sjellë kjo tani? Nuk na gjinën më ditë atje në Lundër. Ja, adresuar tek institutin në Tiranë. Ke institutin u në atje i ka marrë ke sigurimin sektore, ke zogu zinë, ta u të ashti nuk di gjo, po. Po, dhe, edhe qëfar zinët ka ndonë, po, për aty po flasë. Ta janë marrë kjëtë datën 10/4/2008. Qëfar zidhje të kanë dhënë tani në kur i përballë kësaj situatë? Nuk i kem fare kon. Po pra dhe si i bëhet, duhet hapësh gjyq. Po. Okej. Okay. Me qartë. Kështu funksionon në fakt. Po më diçka tjetër. Po. Unë kam dhënë pension me datën 4 prill të vitit kaluar. Po. Edhe jënë bërë atë letet pak me vëndesh, dhe nuk mi kanë vërën paret, kanë vërën vetëm 3 mujtë të shi. Si e kënë emri, ma thuaj pak emri. Emri në këtë Faik Dybeli. Si? Faik. Faik Dybeli. Kush? Dybeli. Po, që të besh. Po, babaj, emri. Ismail. Ismail. Po. Okej, okay, do pyesim për emrin tuaj tek Instituti i Sigurimeve dhe do të kthej përgjigjen në emision sot ose nesër, më shumë mundsi ditën e nesërme. Shumë faleminderit. E ora news-in se ka tukë në vetë mor. Nuk e ka, por me çfarë ndiqni juve? Ne me të kutijat që na kanë dhënë gjithë tjerat i kapat të se ka. Me DVB të dysh. Po. Bëni një kërkim automatik se e kap zotri ose shikoni antenën. Dakor, këta e kemi bërë, po prapë s'le delë. Po nuk ka mundësi, sepse duhet a kapë me aparat DVB të dy dhe lëvizni antenën që ka pas aparati, ose lëvizni në një këndë tjetër, sepse e kapë. Zotë faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve, gjithë mirat, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Në është larguar, 04-2344-720 është numri fix dhe celular 069-670-24, ora 8-19 minuta në komunikim në drejt për drejt me qytetarët dhe përsot është e premte data 18-8-2019 në emin Ora News, në radio Ora News 96.7 MHz, për poshtu mund të ndiqni edhe në live stream në Ora News TV me cilësit e lartë zërit. Dhe figurës ndërsa për ata që nuk arrinë që të kapin do të lirë linjat e numrave tanë të kontaktit, mund të shfrytëzojnë dhe hapësirën në rrjetin social Facebook, në faqen zyrtare të emisionit Ora Juaj me të njëjtin emër, për të na shkruar aty për të lënë problemin që kanë për të denoncuar dhe së bashku me numrin e telefonit dhe çdo rast do trajtohet nga kolegët e emisionit Investigativ Boom që vjen çdo mbrëmje në orën 19 në televizionin Ora. Mirëmëngjes, telefonata. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë jam një shqiptare e larguar nga Shqipëria, flas nga Izraeli, fola me juve para disa ditësh, po. Për sa i përket rivlerësimit të shtëpisë. Po, zonjë. Dhe nuk kam një gjuhë as një përgjigje për këtë. Si rivlerësimi i shtëpisë, nuk e kuptoj, me kaq sa më thua nuk arrita kuptoj. Unë jam pronare Po, zonjë. Jam pronare e shtëpisë, kupton? Ku, në cilën? Në kohën që është dhënë rivlerësimi, neve nuk kemi marrë vesht. Në kohën që deshëm që të bëjmë shitje, ne s'jemi të dhënë të bëjmë asë një veprim, sepse nuk kemi... Qfarë? A ka ikur? Okej. Okay. Mirë, përshëndesim, zonjë, nga... Izraeli, duke qëndruar në pritje të telefonatës së radhës në një prej numrave të telefonit që keni dafishuar në anën e djathtë të ekranit tuaj. Po, e kemi, me njëherë. Alo, përshëndetje. Alo? Është larguar? Okej. Okay. Mhm. Mirë, ndalim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje, zotëri. Jam një të... Ule, ule zërin televizorit, të lutem. E kam ullo fare. Po. Ani, jam një qytetar nga qyteti Patosi. Po. Jam një ofertuar nga një më rajisa dhe pale.
Po. Dhe më ka nisur të kejnë dhe punë në Tiranë. Mhm. Kjo ka ndodhë që në 2015. Po. Me ligjin e vjetër që ishte, unë nuk e përfitoja sepse nuk isha njëri të punët e gjitha një fundit. Po, ashtu thuhet në ligjin fakt. Ta një kjo ligjë ka ndryshuar. Mhm. Dhe vete prapë për të bërë të dekomenda, për të marrë një ndim ekonomike, kem që quhet ajo, dhe prapë më dërgojnë në kemi në pronë Tiranë. Okej, keni shkuar të kemi pjeplorë? Jo, nuk kam vajtër akoma. Okej, shkoni, që fa përgjigje do t'japi dhe na kontaktoni sërish ne, pasaj ndjekim bashkë. Okej, ju falemderit. Shumë falemderit. Ndërkohë, si arrujmë zojnë nga Izraeli, më thuhet që nuk kam rivlerësim dhe në shitje do paguhet vetëm tatim fitimi, pra 15%, dhe tatohet diferenca mes vlerës që ju e keni blerë shtëpinë tuaj dhe asaj që shet. Pra nuk kam rivlerësim, por shtatimi 15%. Okej, falemderit. Presim telefonatën tjetër, e kemi? Po, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje, Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Doja të bëja një pyetje për lidhje me këto dëmtimet e tërmetit që kanë ndodhur tash këto kohë të fundit. Po, nga telefononi ju? Nga Durrësi. Po, nga Rrushbull. Rrushbulli, po. Edhe kam marrë disa herë telefon, kam objektin të dëmtuar, kam marrë disa herë telefon dhe nuk janë paraqitur. Ju jeni personi që nuk ju japi leje ndërtimi? Jo për leje ndërtimi, për dëmtimin e tërmeteve. Po, pra po, sepse është dikush, po nuk e di nga zona, po më duket se nga zona juaj që i është shëpur banesa dhe nuk japi leje ndërtimi për ta ringritur sërish. Po, vazhdoni? Jo, unë thjesht kam dëmtime nga tërmeti, por nuk kam shkuar në bashki, kam shkuar në komunë dhe nuk deri tash nuk kanë bërë asnjë reagim, nuk e di. Tash ndoshta vazhdojmë me kohën, ku do prishet dhe koha dhe nuk... Rivlerësimin ja u kam bërë? Jo, fare. Rivlerësimin, domethënë vlerësimin e dëmit. Nuk kanë dërguar njerëz fare, nuk kanë ardhur fare, vetëm thjesht kanë bërë telefonata, do vim sot, do vim nesër, kullo. Ashtu ë. Në emër të kujt është shtëpia, në emër tuaj? Është në emër të nënës time. Si e ka emrin nëna? Rushdie Xhepi. Si Rushdie Xhepi? Po. Ku keni shkuar për fundit? Po diku te 14 ditësh. Mhm. Okej, do të adresojmë edhe ne. Është çuditshme pse nuk përgjithsesi do ta shohim. Faleminderit, ditë mbar. Jemi thuajse drejt fundit, ndalemi telefonatat e radhës. Alo, përshëndetje, kemi? Po, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Përshëndetje. Po. Ishte diçka. Jemi invalid. Kemi dhe makinën e invalidit. Plus kemi dhe librezën e invaliditetit. Po. Vemi në Tiranë, ne nga rrethet e tjera. Nuk mund parkexojmë, duhet paguajmë taks, ke dhënët ke sinjalizimet e... Jo, kush e tha? Rrugore ku do të invaliditetit. Në djenin ti më jo, nuk paguhet. E, kurse unë, kam shkuar... Në djenin ti më, nuk e di, ndoshta mund të ke ndryshuar. Po? Ke pallati sportit, të aty Dinamo, më duket. Edhe ishte diçka e bashkisë. Edhe i them, më është shok, më jam një valit, urdo librezën, urdo dhe këte, pse duhet paguaj? Jo, kjo është një urdh nga bashkia, që duhet paguash. Nuk e di, në djenin ti më është jo, gjithsesi rezervohem, sepse nuk duhet që të gaboj, po do ta konfirmoj më vonë nëse. Okej, jo, unë e bëra thjesht kështu që. Dakor, dakor, e kuptoj, kuptoj. Patjetër. Duke pasur të gjitha librezën, vetëm duke pasur komplet dokumentat, duke futur dhe makinën, emrin e gjitha. Jo, unë që jam detyruar kam paguar 2000 lekë mbas orës sa kam qendruar aty. E kuptoj. Gjithsesi do ta qartësojmë dhe do i sqarojmë edhe të tjerët përmes shqetësimit tuaj. Shumë faleminderit edhe ju për telefonatën, presim të radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Po. Jam një zoj nga Burreli. Ngrini pak zërin. Jam një zoj nga Burreli. Dajina, s'mund ta ngrini pak aty të lutem? Alo. Po. Jam një zoj nga Burreli. Nga Burreli. Edhe pak, po. Nuk reflektoj. Kam një miratim shtesës që në 2006-ën. Po. Më shmja ato leje bashkisë. Tani, kur shkoj të paguj qiranë e trollit, e paguj. Po. Kur shkoj me kërku certifikat në prosis, me thonë që ti nuk ke plan prej vendimin. Edhe me kanë humat letrën. Po. Tani më thotë, bo letra nga fillimi, si do bëj unë? Po duhet i bëni nga fillimi. Ti bëj nga fillimi prapë? Për sa kohë ju kanë thënë kështu dhe nëse të zgjidhet? Po është miratusi lej. Me mund ngo vetëm një prek vendim. Që duhet alëshoj kush? Një dokument. Ato më shumë në bashki, se unë e kam
Kush duhet ta lëshoj këtë projekt vendimi zonj? A Karolina. Okej. Okay. Nuk kemi telefonat të radhës, vetëm pak sekonda, sapo linjat janë hapura në 04-2344-720 dhe 069-670-2024, ora 8:27 minuta, jemi në minutat e fundit të bashkëbisedimit me qytetarët deri në orën 8:33 minuta dhe mbas pjesa e fundit me titujt e gazetave. Alo, përshëndetje. Ule zërin televizorit, lutem. Alo. Ka tjetër telefonat? Ule një pak zërin televizorit, ju lutem. Alo. Okej, okay, e heqim. Edhe ndalemi të telefonatë tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Okej, okay, dëgjova. Okej. Okay. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po boll tani mos u bëj bezdisur, djali. Të lutem. Mirëmëngjes. Më duket se është prapa i ngavluar apo jo. Alo. Okej, okay, po pra, ishte njëjti, më mirë që jemi në pritje telefonatës së radhës pas hapësirës së shkurtër publicitare me dy apo tre telefonatat e fundit. Publicitet rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e fundit, jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Ndalemi në telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam i gjithë të Fortuna Tirana. Po. Pa ca kohë është ka pas dhe një vendim, shqirës ministrë. Po. Këtë punëtur të nëntokës. Po. Që nga nga qaj që ka dërë nga 95, dhe shto 23.500 lekë në mojë. Po. Mbola mjaftë të datërijët, nuk më dhalë, dhe shatë pysë, a ka mësit zhidhët ke po. Më duke se kemi dhonë një sjarim në për këto, po... Kërë? Më duke se kemi dhonë një sjarim për këto kategori, them, po duhet ta gjej tani edhe... Do më duhet shumë kohë. Sa po ta gjej, do ta përcjell. Po, zotri. Nuk të gjej mirë. Jo, po them që kemi dhonë një sjarim për këtë çështje, them. Po duhet ta gjej, nuk kam kohë tani. Do ta gjej më vonë dhe t'jau përcjell në emision. Mirë. Në rregull, faleminderit zotri. Gjithëmirat, presim telefonatën tjetër në 04-2344-720 dhe 069-670-2024 drejt përfundimit edhe 3 minuta i kemi. Po, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Po, flisni, lutem. Flisni pak me të gazetarin. Jemi në transmetim, zotri, flisni, lutem. Alo. Përta? Flisni, lutem. Sa pres? Flisni. Zonjë, do flisni apo ta mbyllim telefonin? Po të flasim me gazetarin. Po flisni pra, flisni. Ikim, e mbyllim. E mbyllim se nuk ka kuptim, domethënë, të vetëm duke qëndruar. Ka telefonat tjetër? Vetëm pak momente në 2 apo 3 telefonatat e fundit të komunikimit drejt për drejtë për ditën e sotme, është e premte data 18 tetor 2019 dhe pjesa e fundit e pasqyrës së shtypit për ata që nuk na ndoqën fillim programit ora juaj të për sot. Alo, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Jam i qytetar nga Tepelena. Urdhoni. E kam pensionin e burit për kompensimet e energjisë elektrike dhe të ngarkesës. Po? Kam 2 muaj që kam çuar dokumentat dhe sigurime shoqërore gjirokastës nuk më japin. Si çfarë nuk japin? Çfarë nuk japin? Japin kompensimin e energjisë elektrike dhe kompensimin e ngarkesës timin dhe të djalit. Më thonë që djali është mbi 25 vjeç dhe nuk merr kompensim, ndërsa unë jam e papunë se më kanë hedhë nga puna dhe kam marr kompensimin e ngarkesës. Edhe me kaq sa më thoni, edhe më duket se jeni në kushte që nuk përfitoni, gjithsesi më thua emrin e kryet familjari, zonj. Po, Fatmir Dervish Guma. Huma apo Kuma? Guma, mm-hmm. Me G. Po, Guma. Po. Okej, okay, zonj. Faleminderit. Presim telefonatën ndoshta të fundit për sot, nëse e kemi. E kemi? Po apo jo? Po, alo, përshëndetje. Më dimoni pak edhe me gazeta, ju lutem regjia. E kemi të fundit? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, urdhoni. Po jam... Mirëmëngjes, flisni, ju lutem, jemi shumë vonë. Bulqiza. Nga telefonoj nga Bulqiza. Po. Po? Kam një problem punësimi. Po? Qënë qërëshorë, jam heqin nga puna dhe nuk e mbetë të dojë në punë bafë. Po, e ditë, kanë marrë gazetarën telefon se kam adresuar problemin tuaj, nuk është e re parë që flisni. Po, kom
mëdhe një herë, po... Po, qëfar tha? Po, moj gazetari, po, po gazetari nuk di qatë bëjtë një, ose gazetari ka opcionin e vetë, unë jam pa bukë. Po, qëfar tha gazetari, pra? Ju lutëm regjia, më ndihmoni pak me pajisjen e gazetave. Po, po, zotri. Okej. Okay. Mirë, zotri, do komunikoj sërish me kolegët, pra qëfar them. Me qëse të kam marrë njëherë, do t'i pyes se qëfar ju kanë thënë, me qëse ju nuk arritit të më dëgjonit. Ndërkohë, unë falenderoj gjithë ata cilët u bën pjesë përmes telefonatave, e përfundojmë këtu bashkëbisedimin e përditshëm me qytetarët, deri në përfundim, në orën 8:50, do t'jemi me titujt e gazetave, përditshëm ja Gazeta Shqiptare, ka titull kryesor. Për sot, negociatat Rama nuk ka zgjedhje të parakoshme. Franca vendos veton në Bashkimin Evropian, kryeministri ndjelli do lind përsëri. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut nuk marrin hapjen e negociatave. Merkel s'ka konsensus, Rama s'ka arsye për zgjedhje. Ne nuk i kemi lënë gjë mangët procesit. E lexoni këtë kryeshkrim në faqen 43. Droga në shtëpi, Marsida Qatja rrezikon burgun, prokuroria i sekuestron pasaportën dhe urdhëron të mos flasë për mediat, nëna e policit blagosur, djali që lloj për vetëmbrojtje s'ka faj. Kreu i katastrës Lames si ndryshon ligji legalizimeve leje për ndërtimet që kanë probleme në faqen 6. Hynë në fuqi vendimi i qeverisë sa arriten pensionet e policëve dhe ushtarakëve. Shtesa 26 milion lek për vitin 2019 do të njëjën kontributet e derdhura që nga vitin 1993 nuk nevojiten dokumente shtesë. Detajet i gjeni në faqen 12. Opinioni ditës nga Jurida Tabaku, Shqipëria u konvertua në Republikën e Oligarkëve, në faqen 20. Opinion nga Eduard Zaloshnja, një shpjegim elektoral për qëndrimin e Holandës dhe Francës, në faqen 21. Parlamenti, 5 deputet të rinj shpëtojnë grupin e Rudina Ajdarit, ja pra paskenat, në faqen 4, përplasja për pronat, mbyllë gojën, mbyllë ti pari, debatin në kuvend me Zgjonit dhe Braçës, në faqen 4. Tre në kërkim operacionit në Vlorë, policia sekuestron drogë, 7 arestuar, në faqen 8, mediat vendase, momentet e fundit, festim Latos para vrasjes makabre në Holandë, shkrim për mbyllës, në faqen 9. Këto ishin titujt e gazetës shqiptare, zhvendosemi tek shekulli, integrimi, zhgënjimi. Sot nuk ka shenja për zgjerim Bashkimit Evropian, Merkel mundësit pakta, Macron vendos veton, kryetaria e Parlamentit Evropian, von der Leyen, nuk u gjetë konsensusi. Në faqen 4, 5, 6. Të tjera shkrimet do të lexoni në gazetën Shekulli, korporata investimeve miratohet streha e re e oligarkëve, ligji i debatuar merr 77 vota pro, biznesi do marrë toka pa tender, ekspertët do anashkalojnë rregullat e konkurrencës, favorizon oligarkët, shkrimi në faqen 10. Zgjidhja Vladimir Lulej, mini Schengeni, një grack slave kundër BE-s, në faqen 9. KQZ, ligji elektoral, 16 parti nuk raportojnë shpenzimet mes tyre dhe Partia Socialiste në faqen 7. Rishikohet ligji 94.000 objekte pa leje nuk shemben, ndërtimet e palegalizueshme zënë 29% të totalit, Agjencia e Kadastrës do ndërhyjë në nenet që lidhen me afatet, koordinatat dhe zonat informale. Në faqen 14 dhe 15, dënimi kërkoi favore seksuale nënës, divorcuar 3 vite burg gjyqtarit, në faqen 11. Akuzat dënohet me 10 vite burg Klement Balili, në faqen 12. Vlerësimi Ismail Kadare shpallet fituesi Nobelit Amerikan, shkrimtari merr penën e argjend të çmimit Neustadt, çmimi prestigjioz mbledhës së bashku poet, novelist dhe skenarist.
Shkrimi vjen i plot në faqen 18 artikulli përmbyllës. Tetori Roz fitoi betejën me kancerin, apeli mësueses në faqen 16 dhe 17. Pas shekullit zhvendosemi tek tema. Franca nuk hap rrugë, Berisha falenderon Macron, sot vendimi zyrtar për hapjen ose jo të negociatave. Në faqen 4 dhe 5 e lexoni këtë artikull kryesor, ndër të tjera do të veçojmë. PD jemi gati për reformën zgjedhore, por ta bëjmë ne dhe Partia Socialiste të përjashtohet opozita parlamentare. Fundi i mistershëm i presidentit të Çamërisë, trupi ju precopa copa në disa thas, japse shoqëruesit e lan vetëm dhe largimi me makinë luksoze. Letra e Beqir Ballukut nga burgu Premverin, do luftonim si vietnamezët luftë partizane dhe u përqendrova më shumë te mbrojtja e bregdetit, në faqen 10 dhe 11. Apeli lën fuqi dënimin me 10 vite burg për Klement Balili në faqen 6, përse Zaev do dorhiqet nëse nuk hape negociatat me Shkupin, në faqen 12 dhe 13. Merobazë shkruan, etnopopulizmi i Macronit shpërblen nacionalizmin dhe korrupsionin, në faqen 8. Jezidët e Shqipërisë Europiane nga Artura Jazi, në faqen 8, një shpjegim elektoral për qëndrimin Hollandës dhe Francës nga Eduard Zaloshe në faqen 9. Eci më tej me ditën, shkrimi kryesor bërësot, ekskluzive Mojkom Zeqo, Butrinti me PPP, zemrimi Mojkomit, Butrinti antik dhe mesjetar, një krye vepre, pashembull të trashëgimis kulturore shqiptare, një nga qytetet më të famshëm në guidat arkeologike botërore, jepet një fondacioni faret pa njohur jo publik. Si vall mund të arrijet në pikën zero dhe Befas, të zhduket gjithë vetdia dhe aftësia menaxhuese shqiptarëve për qytetin e Butrindit, i cili vetëm nga shitja e biletave siguron mbi 1 milion dollar në vit. Është një akt i pastër antikulturor dhe antishkencor, pra edhe një sindrom e rëndë dhe një plot gështie të pafalshme të vetëdijes qytetare, shkrimi kryesor e gjeni në faqen 2 dhe 3. Kuvendi miraton ligjin e korporatës investimeve, ligji kalon me 77 vota, pritet të ketë impakt të gjerë mbi pronat, miliarda euro të rivjerës shqiptare, analiza ditës mbi pasojat, vion kryshkrim në faqen 4. Ku janë lavirët tona të vërteta? Mos i kërkoni mes hallet gjeshave. Në faqen 7, nga Arben Duka, 28 apo 29 nëntor, pesha e kryqit dhe në kuriz të toles. Negociatat ndër europiane ku jemi me reformat e andarësimit në bashkimin europian, afatet e aplikimit, masa e përfitimit zyrtare, si ndahen 3600 bursa për arsimin 9-vjeçar. Të ishin titujt e ditës, ndalimit e liberali, artikulli kryesor për sot, pa shpresë, me gjithse vendimi zyrtari i krerëve të BE-s për çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut artikulohet sot, të gjitha sinjalet nga Brukseli flasin për një jo të prerë. Kancelaria Merkel ka qenë pesimiste për të ndryshuar mendimin e presidentit Macron, ndërsa ky i fundit kërkon t'i kthejë gjërat në rendin e duhur, duke parë me sy kritik edhe lëvizjen e lirë me vende që ende nuk kanë çelur negociatat. Në faqen 2 dhe 3 e gjeni këtë krye lajm për sot në gazetën liberale. Reforma zgjedhore, Partia Demokratike shkon deri tek kushtetuta. Partia Demokratike ngre grup me ekspert juristë për hartimin e një platforme për reformën zgjedhore në faqen 5. Kadele fiton çmimin ndërkombëtar për letërsinë Neustadt 2020, ky çmim shpesh quhet Nobel Amerikan për shkak të reputacionit, në faqen 11. Escobari Ballkani dënohet 10 vite burg të sigurisë lartë, në faqen 9. Editorial nga RBC Ljazaj, mos hapje negociatave duhet të revolucionarizoj politikën shqiptare, në faqen 7, dhe shkrimi përmbyllës koment nga Florian Çullhaj, vetëdijësimi i bashkimit Europian ndaj krimeve të komunizmit, e lexonit plot në faqen 6. Të ishin titujt e gazetës liberale për sot, ndalemi tek e përditshmja MAPO. Negociatat, azilantët dhe emigrimi fundosin integrimin, qëndrimi presidentit Macron për azilantët shqiptar, shuplaka që nuk skuqi qeverin tonë. Macron, në mirëbesim kemi dhënë lëvizjen e lirë
dhe kemi mira persona që kërkojnë azilin. Nga viti 2011 deri në tani rreth 400.000 shqiptarë janë larguar nga vendi, shumica në 6 vitet e fundit, Rama në kërkim të negociatave, qytetarët në kërkim të azilit. Është ky për artikulli kryesor. Më tej do të lexoni në gazetën MAPO, reforma zgjedhore PS dhe PD parafrojnë qëndrimet. Për disa ditësh ekspertë Partisë Demokratike kanë filluar punën për reformën elektorale, duke dhënë edhe zgjidhje konkrete bazuar në një platformë me 5 pika kryesore. Në faqen 4, opinion nga mapo.al duke bllokuar negociatat, Macron çon më shumë azil kërkues në Francë. Raportet e adhjetarit Jahja Karavelia mbi politikat bulgare për shfarosjen e fisit arbëror në faqen 12 dhe 13, autoboks, kurti apo Rama, po sigurt kërkojmë një zgjidhje normale. Unaza e madhe shkoz shembe shtëpit, fëmijët moshuar flenë në çadra. Në faqen 5, intervista Haradina ndalova grabitjen 10 miliard euro të Trepçës. Në faqen 4, në rubrikën e komenti keni dy shkrime, fillimisht nga Miqërim Tafaj, histori e mendimit shqiptar, i autorit, ndriçim kulla, si frym, si ide, si mision. Në faqen 6, dhe komenti tjetër, Nobeli në Suedi dhe kryeneçësia shqiptare. Në faqen 7, ndalim ndërkohë tek gazeta e radhës Standard, shkrimi kryesor, darka e krerëve të Bashkimit Evropian, Franca vendos veton dhe Holanda kundër, një vit më parë hapi shampanjen për datën e negociatave, sot Rama pohon, kërkoi ani Macronit pse nuk hapen. Në faqen 3 gjeni detajet e këtij shkrimi kryesor në gazetën Standard. Xhafa i abstenon, Partia Socialiste i rrjedhin votat, votohet ligji për korporatën e investimeve, Partia Demokratike, tabaku, pasuritë publike në duart e oligarkëve. Shkrimin e gjenit plot në faqen 2. Reagimet pas vizitës, media në Monako i bën jehon vizitës së presidentit dhe vlerësimit me medalje nga princi Albert i dytë. Në faqen 6. Të tjera detajet, çfarë parashikohet për objektet e palegalizuara, punohet ligji i posaçëm për lehtësimin e procedurave. Në faqen 4. Ramush Haradinaj thaçi Vuçi Xherama pjesë e skemës ndarjes Kosovës, do grabiteshin 10 miliard euro nga Trepça. Në faqen 4. Kryemadhi në opinion, Rama, fajtori kryesor për dështimin në Bashkimin Evropian, alarmi vendi rrezikon të mbes pa rroga. Në faqen 4. Shqipëria e Mirimit, Partia Demokratike, 19.2% e familjeve shqiptare ushqehen me lista, qeveria po varfëron vendin. Në kryetari LSI-s Vasili, shteti nuk po paguan sigurime shoqërore, detyrimi ka shkuar në 110 milion euro. Në faqen 8, arrestimet vrasje i Indrit Çelajt, arrestohet Xhaxha i dy vëllezërve të shpallur në kërkim. Në faqen 13, dhe shkrimi përmbyllës, Erdogan Pence Pompeo, arrjet pakti me Shtetet e Bashkuara, Turqia pezullon ofensivën në Siri. Këto ishin titujt e Standardit, ndalim të gazeta Telegraf, shohim edhe aty shkrimet e faqes së parë me krye lajmin Bashkimi Evropian me 170.000 azilant politik nuk ka Europë. 10 vendet e Bashkimit Evropian, Franca, Danimarka dhe Holanda, vullosin votën kundër negociatave me Shqipërinë përveç reformës zgjedhore, krijimit të gjykatës kushtetuese dhe të lartë, luftës kundër krimit dhe korrupsionit. Më rëndësishmja, sipas analistëve, është censurimi i lirive dhe të drejtave të njerëzit, reagimet e Macron, Ursula, Han dhe sondazhi i mbrëmjes. Në faqen 2 gjeni detajet e shkrimit kryesor. Mafia i SSH-s dhe heshtja e kuvendit dhe qeverisë, në faqen 6 dhe 7. Ish-ministri Ditmir Bushati, mos krijimi urave me opozitën është një nga arsyet e dështimit për në Bashkimin Evropian, Franca ka të drejtë. Në faqen 5. Elmas Sherifi, loja e madhe për zgjerimin e Bashkimit Evropian, vendi po pa institucionet e shtetit e së drejtës, rilindësit kërkoj negociata. Për çahet mazhoranca, ish-ministri i brendshëm Vatmir Xhafaj votoi kundër ligjit të qeverisë për grabitjen e tokave publike. Në faqen 4, dështimi i Bankës Qendrore, qeveria humbi 11.5 milion euro nga eurobondi, kosto e blerjes mbrapsht më e lartë se ajo e mbajtjes azilkërkuesit, ndërkohë që guvernatori Genseko ka 4 vjet që është bërë pal me abuzimet financiare.
Sociale dhe ekonomi, skandali pas amnistisë u transferuan 500 milion euro, borxhi i shtetit dhe biznesmenve dhe bizneseve ndaj OSHE-s 588 milion euro. PPP e dializës i merr shteti 1 milion dollar pas gjyqit. Mozaik dhe aktualitet, bashkia dhe risit e maratonës e Tiranës. Aladina i politikanë që shitën Kosovën, këshilla për kolesterolin, zemrën dhe tumorin në faqin 12, 13 dhe 18. Opinion dhe koment, o të marë, qëfar prisni sot, nga Luana Rama në faqin 2, demokracia e dobët me leadership autoritar nga Irina Beqiraj në faqin 4, dhe shkrimi për mbyllës, 70 vjet nga krimi ndërmarrjes së dritës nga Ibrahim Hamza në faqin 10. Rëndosemi të krilindja demokratika, artikullu kërësor për sot, 20% e familjeve ushime me lista, raporti 1 në 3 familjes kanë mundësi për të garantuar ushim dhe veshje. Azilantët e Rama përgjegjësi vetëm për mos hapjen e negociatave, korporata e grabitjes së pronave, në çdo pronë publike apo private, i ndorëzohet me ligj kadastrës personale të oligarkëve. Haladin e Rama tha që i vuqë që synonin grabitjen e Trepçës dhe shkrimin për mbyllës, shteti nuk paguan energjin 588 milion euro borxhi në OSHE, ashtu si kurse arrestohen qytetarët, arrestohet kreu i qeverisë. Rëndosemi tek radhës dhe fundit, integrimi, shkrimi kryesor për sot. Intervista kryetari e LSI-s, Kryemadhi, për zgjidhjen e krizës duhet një pakt kombëtar dhe krijimi i një qeverie teknike. Takimi me disa të rinj në vendin e tyre të punës në patok të Lezhës, Kryemadhi, Lëvizja Socialiste për Integrim, program konkret për të ndalur largimin e të rinjve nga vendi. Deklarata për media, Vasili, shteti nuk po paguan sigurime shoqërore, detyrimi ka shkuar në 110 milion euro. Në Ramala i skandal, qeveria nuk ka lek për pensionistët për shpërblimin e fund vitit. Në faqen 4, Edmond Panariti, tërmet me shok, është alibi e dështimit ndrejt Europës. Në faqen 6, në artikulli përmbyllës për sot integrimit, nga Luan Rama, Otmar, çfarë pristi nesër, Shqipëria i ka çelur negociata, detajet i gjenit plota në faqen 5. Me pasqyrën e shtypit, përfundon ora juaj edhe për ditën e sotme. Faleminderit gjithëve që u bët pjesë dhe që na ndoqët. Emisioni rikthehet nesër në orën 6:30 bashkë ritakomin edicionin informativ. Mirupafshim.